Mirëmëngjes dashur miq, jemi sërish së bashku këtu në Dita Jonë na 2 për të filluar ashtu siç duhet një ditë e re, është Dita Jonë nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Alona Mingar. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sala, gjithashtu është 10 korrik sot dhe nga ABA Center në kryeqytet ne vim drejt për drejt në shtëpitë tuaja, zonë zotrin, këto janë disa prej temave të ftuarve dhe çështjeve që do të trajtojmë sot në emision. Pavarësisht situatës së rënduar politike, sezoni veror duket se ka gjetur një pjesë të mirë të shqiptarëve pranë Bregdetit. Por duhet thënë se sezoni turistik ka nisur me probleme. Në plazhin e Durrësit dhe malin e Robit mungojnë rojet bregdetare, ndërkohë që pothuajse në 90% të plazheve që administron Bashkia e Vlorës ato mungojnë, siç e parashikon edhe ligji. Këto dhe të tjera problematika që lidhen me pastërtinë, rregullin apo ndotjen akustike në qytetet bregdetare, do t'i trajtojmë me gazetaren e A2 CNN Ornela Joti rreth orës 7:30 këtu në Dita Jonë. Hajde fish. Si sot mërkure dhe sot do t'jemi në studio bashkë me profesorit Edmond Tupen në rubrikën 5 fjalë. Jemi kurioztar të mësojmë se cilat janë fjalët që profesori ka zgjedhur për sot. Ai do të më ne në orën 8 për të vijuar përpjekjen tonë të përbashkët dhe të përjavshme për të ruajtur gjuhën shqipe. Vendi ynë është i njohur për pasuri të shumta natyrore dhe për një biodiversitet të lartë. Një botim me titull Shpendët e Shqipërisë, fjalori i emrave të tyre, vjen nga autori Mirjan Topi, jo vetëm si nevojë për studiuesit, por për të gjithë lexuesit e sidomos të apasionuarit e kundruesit e shpendëve. Do të mësojmë më shumë nga autori Mirjan Topi rreth kësaj sfide të fundit të tij në orën 8:30. Natyrisht në fillim prezantohet ajo kronik me profesor Tupen, pastaj përdoret fjala kundrues. Do të kemi në re që jemi shumë të kujdesshëm tani më. Kundron shpendët. S'ka si tjetë ndryshe. Super, bravo. Por dua që të shtrojmë në këtë pyetjen që kemi për sot për njerëzit, pasi siç mund ta keni vënë re zotrin, kemi vendosur që sot të mos ketë aq politik në emisionin tonë. Do përpiqemi. Do të ketë përmes lajmeve dhe gjërave që do të vinë natyrisht, por sa i përket të ftuarve dhe temave që do të vërtet. Vendosëm të jemi larg. Jo, se është e mërkur. Dhe ja pse është edhe pyetja që ne kemi vendosur në Facebookun e A2 CNN dhe duam të dimë, jemi kureshtar, do të thotë kurioz, kureshtar do të thoshte profesor Tupja. Të dimë se ku do të pushoni këtë verë, nëse keni bërë planet tuaj, na tregoni arsyet e zgjedhjes që keni bërë pra për të pushuar në sezonin veror të këtij viti dhe na kanë ardhur ndërkohë disa komente, do t'i lexojmë gjatë emisionit tonë, kështu që na shkruani në faqen e A2 CNN në Facebook. Është interesante, kjo pra dje po flisim edhe për faktin që botohej se rreth 81% e shqiptarëve e kishin pamundur ekonomikisht për të pushuar, kështu që kjo është pyetje për 20% në fakt që do të pushoj këtë vit. Brenda po jashtë vendit qoftë mund na sillni dhe arsyet pra sepse keni zgjedhur atë vend që e keni zgjedhur, ndoshta është edhe një sugjerim ky për të tjerë teleshikues që të shkojnë atje, nëse është mirë. Edhe pse kam dëgjuar që njëra gjë që duhet bërë është nëse gjen një vend të mirë, qepe. Vërtet? Po nuk bëjnë disa njerëz kështu që nuk ja tregojnë të tjerë për ta ruajtur nga që jo, mos shkojnë tjerët janë vetëm turmat çmendëse. Pak të vështirë në Shqipëri, por gjithsesi. Mirë, lidhemi tani me sotën e lajmeve, marrim bllokun pra, jemi në bllokun e parë të informacioneve tona, lidhemi me Erion Dushin për të marrë dhe informacionet e para të ditës. Mirëmëngjes Erion, do të bëjmë dhe ty këtë pyetjen. Po mirëmëngjes, po, si dukesh? Mirë? Mirë, top. Shumë mirë. Ti ndonjë plan për verën apo? Jo, për momentin jo. E kam shtyr për verën tjetër. Mirë, ke kohë, nuk ka problem. Tashun ai ka hapur shtëpinë, ka punë me këto. Ndonjëherë të ikën vera dhe vjeshta me ustallar. Dakor, Erion. Mirë, linja për ty. Faleminderit. Më shumë se 10 gjyqtarë e prokurorë të shkarkuar me vendim të formës së prerë në Vetin kanë krijuar dhe kanë vijuar betejën ligjore në Strasburg. Ish prokurorja e apelit Shkodër Besa Nikasani, ish prokurorja e prokurorisë së përgjithshme Rovena Gashi dhe ish antarja e kushtetuese Saltina Xhoxhaj pretendojnë shkelje të drejtave themelore të njeriut gjatë procesit të vettingut nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dhe Kolegji i Posaçëm i Apelimit. Deri më tani Strasburgu është angazhuar për 3 aplikime. Konflikti mes qeverisë dhe presidencës është vënë re edhe në politikën e jashtme të Shqipërisë sa i përket pjesëmarrjes në samitin e Bosnjës. Ndryshe nga qeveria që vendosi ta bojkotonte, presidenti Meta vendosi ta injoronte këtë qasje dhe direkt nga samiti kërkoi Bosnjës të njohë pavarësinë e Prishtinës. Sipas mediave serbe, kryeministja e Serbisë Ana Brnabić reagoi duke theksuar se çfarë presidenti Meta e quan një realitet nuk njihet as nga samiti, as nga Bosnjë-Hercegovina dhe as nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, arsye për të cilat ajo i kërkoi kreut të shtetit shqiptar që të evitoj provokimet.
Europol në bashkëpunim me policitë e 38 shteteve të ndryshme përfshirë Shqipërinë zhvilluan një operacion antidoping. 234 persona përfunduan në pranga, ndërsa rreth 1000 vet u hetuan. Europol njofton se gjatë procesit të operacionit të quajtur Viribus u shkatruan 17 grupe të organizuara kriminale dhe 9 laboratorë të ndryshëm që prodhonin substanca të paligjshme dopingu. Gjithashtu njoftohet sekuestrimi 24 tonëve steroide të paligjshme. Gripi i syve është virusi më agresiv që qarkullon këtë periudhë. Okulistët tregojnë se në Tiranë ka marrë përmasat e epidemisë, ndërsa thonë se plazhi dhe ujëpishinave është bërë shkak i përhapjes. Mjekët rekomandojnë higienë dhe shmangjen e plazhit për personat e sëmurë. Personat që janë të infektuar mund të lehtësisht të futen nëpër pishina ose në det, aty futen fëmijë të tjerë të rritur dhe ato e marrin inflamacionin nëpërmjet ujit. Plus që mund të infektohen të gjithë pjesëtarët e familjes, është më mirë të mos shkojnë sepse do kontaminojnë dhe personat e tjerë, të lajnë duart sa herë që prekin syt, të kujdesen për higjienën personale dhe që në mënyrë që të mos ja u transmetojnë edhe të tjerëve sepse është e vështirë edhe për t'u trajtuar pastaj. Laboristët kërkojnë mbajtjen e një referendumi të ri për daljen nga Eurozona. Lideri opozitar Jeremy Corbyn në një letër drejtuar deputetëve shkruan se partia e tij do të bëjë fushat pro qëndrimit në Bashkimin Evropian. Kjo është një lëvizje e Corbyn për ta shndërruar partinë e tij në një forcë për të mbështetur hapur qëndrimin në BE në një parlament që duket se po shkon drejt zgjedhjeve të parakoshme. Ndër të tjera ai thekson se do të punojë për të bashkuar sërish vendin. Ky propozim i laboristëve vështirë se do të pranohet nga Boris Johnson apo Jeremy Hunt, dy kandidatët kryesor për kryeministër, pasi ata mbështesin largimin e Britanisë nga Bashkimi Evropian dhe jo qëndrimin e tij. Kaq për momentin, bashkë ritakohemi pas pak. Faleminderit Erioni, ako e morëm edhe blokun e parë informativ këtu në Dita Jonë, zonja e zotrin, tani të mirë informuar si që jemi, duhet të shkojmë të shikojmë pak se si do të jetë moti mbi territorin shqiptar për ditën e sotme, për këtë na ndihmon kolega jon Tanja Porja, e cila është me ne çdo ditë këtu në studio pikërisht për këtë arsye. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes ju të dy, mirëmëngjes shikues të dy si jeni. Në fakt, dita e sotme është më e rëndësishme, marrim plot mesazhe sepse kanë ndjerë që është freskuar, e shohin që është vrentur. Megjithatë kemi vijone dhe gjatë ditës sot në pjesë më të madhe të territorit lëvizje e masave ajrore jugore që po vinë drejt territorit shqiptar, prandaj edhe në zonat jugore nuk është se është ndjerë shumë i freskimi i motit. Kjo bluja janë vranësira? Po, vranësirat janë gjatë gjithë ditës sotme, por do doja të theksoj që vetëm pas mesditës, pra nga ora 4-5, kemi një zbritje të masave ajrore nga verilindja, të cilat përfshin të gjithë territorin shqiptar, ndihet sot pas dite dhe në mbrëmje, ndihet, kemi shumë të qartë që vijnë të gjitha rrymat nga jugu, në një moment kemi zbritjen e rrymave ajrore nga verilindja, të cilat sillin një masë ajrore të paktën 5 apo 6 gradë më të freskët, dhe prandaj them që gjatë pjesës së dytë të ditës do kemi freskimin edhe në zonat jugore, pra edhe të gjithë pushuesit, por edhe banorët në jug do ta ndiejnë freskimin e motit. Për sa i përket rreshjeve, gjatë gjithë ditës së sotme do të ketë dominim të kthjellimeve, dominim të vranësirave dhe intervale shumë të shkurtra kthjellimesh. Presim shihat fillimisht në zonat veriore dhe më pas gradualisht edhe në zonat qendrore. Një pjesë e mirë e jugut mbetet fatkeqësisht pa shira, por kanë aty dhe fatmirësisht për gjithë ato që kanë zgjedhur të pushojnë. Ndërkohë temperatura sot në mëngjes nuk është se ka mësuar ndonjë rënje shumë të ndjeshme me 2 gradë në veri dhe qendër, por në zonat jugore mbeten pak a shumë si një ditë më parë, pra mbeten ende të larta. Në mesditë kemi një rënje të temperatura me 6-7 gradë kemi në veri dhe në zonat lindore, ndërkohë në zonat qendrore kemi një rënje prej 4 gradësh, në jug një rënje diçka më të lehtë. Kjo rënje do vijojë në fakt edhe gjatë ditës së njëjtë dhe të premte. Që ishte 23 gradë të paktën sipas në këtë moment. Po, që do të thotë është temperaturë e lartë për orën e ditës në cilën zagushia, po. Sepse kemi të gjitha masat ajrore që vijnë nga jugu, janë të nxehta, por janë dhe të lagështa dhe kjo e thekson dy fisha të ndjesin e vapës për trupat njerëzor. Ky është informacioni për ditën e sotme, megjithatë informacione më të rifreskuara dhe më të detajuar do japim herë pas here. Patjetër, kështu që do të jenë të informuar teleshikuesit për të kuptuar se kur do të fillojnë rreshtet dhe për të, me sa duket çadra duhet marrë me vete, gjithsesi Tanja. Po patjetër për ditën e sotme, po themi për 70% të territorit shqiptar. Në rregull, shikon. Jo, është korrike dhe para pak. Imagjino gocat kanë kemi kreuar flokët, kemi ndonjë orë para pasqyrës. Na prishet kreja. Kështu që kemi dilemat mëdha përpara. Duhet marrë dhe çadra me vete me sa duket. Okej.
Dakor, tani, edhe një vështrim i trafik, si thua? Edhe një vështrim Ora trafik. 7:10 minuta, për të parë se si është. Përpara, po, do të shikojmë pak trafikun e kryeqytetit si shfaqet në hartën e Google në këto momente, zonë zotrin, po të vërejmë këtu pra rreth rrotullimi i Shqiponjës është i ngarkuar diçka, do ta dalloni atë në portokalli të ngjyrosur në hyrje të Tiranës. Gjithashtu shohim rrugën Teodor Keko, e cila duket mirë, edhe Dritan Hoxha, e cila është në qendër të ekranit këto momente, është jo keq, edhe pse ka ngarkesë, do ta shikojmë shënuar me të kuqe dhe portokalli në disa prej zonave të saj, ndërkohë rreth rrotullimi i Zogut Zi, i cili paraqitet i gjelbër në këto momente, që do të thotë se qarkullimi atje është i lirë, ndërkohë që unaza e sipërme ka një farë ngarkese, shohim në disa segmente të saj që ngjyroset me portokalli, edhe unaza e sipërme në rrugën pranë farmacisë 10, pra aty ku takohet edhe me rrugën e Dibrës, ka ngarkesë të trafikut shënohet me të kuqe për shkak se zonë zotrin është atje tregu industrial dhe ka njerëz që e mbajnë makinën në anë të rrugës për të shkarkuar, dhe kjo shkakton vonesa tek të tjerët, minutat e cilëve nuk janë aq të rëndësishme sa të atyre që po shkarkojnë natyrisht. Shohim edhe rrugën e Elbasanit, ka trafik në ardhjen pranë urës unazës atje, e shohim të ngarkuar me të kuqe në ekran, përveç kësaj pastaj pjesa tjetër e qytetit paraqitet as pak keq, sepse është ende herët dhe Tirana është në të shumtën e saj e ngjyrosur në të gjelbër. Dhe ja ku jemi ne të topi blu atje në ABA Center. Në rregull, mirë shumë. Pra kjo ishte një pasqyrë e detajuar e trafikut në këtë mëngjes, është ende herët, është ora 7:10 minuta, por gjithsesi do t'ju bëjmë dije se si do të jetë rreth orës 8, kështu që qëndroni të lidhur me ne. Në rregull, mirë, tani është moment, ishte aplikacioni. Unë kam shumë qef, a dy CNN, pra keni parasysh, duhet shkarkuar për që të informuar gjatë gjithë kohës në celularët tuaj, dhe tani është momenti i sportit. Është momenti i sportit, dhe unë do të luaj një lojë të vogël me ty tani që vjen sporti. Shikojmë nëse arrin dot, për shembull, që parashikosh se për çfarë do na flas sot Kris Martiro, cilin e kemi në anën tjetër të ekranit. Kris, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blen. Para se të fillosh, vetëm një moment. Më jep një emër, një gjë, një çfarë mendosim? Ti e di që unë kam intuit shumë të madhe dhe në mëngjes funksionoj shumë mirë, dhe se që kam një parandjenjë që do të flasi për Partizanin, për Franco Lerdën. Ka mundësi, okej. Atëherë Kris? Është e vërtetë Aulona që do të flasim për Partizanin, do të flasim për ndeshjen e sotme, dhe atje ku mes ndryshimeve duke nisur nga stoli ku trajneri i emëruar Franco Lerda ka vijuar me afrimet e shumta, vetëm pak orë përpara debutimit në Champions League, Partizani është gati për duelin me Karabakun. Kampionët e Shqipërisë kundër kampionëve të Azerbajxhanit. Në lojë është kualifikimi në turin e dytë në turneun më prestigjioz për klube. Një duel i vështirë në letër për të kuqt përballë një kundërshtari me vlerë disa herë më të lartë dhe që ka marrë në fazën e grupeve të Champions. Megjithatë, tek Partizani kanë besim se mund të luajnë këtë sfidë dhe pse jo të provojnë të bëjnë surprizën, ashtu sikurse 3 vite më parë kundër Ferencvaroshit, që nuk ishte ekip favorit, por realizoi mrekullin duke u kualifikuar. Pak orë përpara sfidës së rëndësishme, trajneri Franco Lerda dhe kapiteni Alban Hoxha folën për pritshmëritë dhe mundësitë që kanë në këtë duel të parë. Edhe tekniku i azerëve vlerësoi kampionët si dhe tifozërinë e zjarrt që kanë të kuqt. Ndjekim se çfarë kanë thënë. Giocherat Partizani. Luan Partizani. Trashi është pjesë e Partizanit. Për momentin sulmuesit nuk i kemi në praktik sepse pavarësisht afrimeve të shumta, blerjet e reja nuk janë në kondicionin optimal. Jemi një grup që paraqitet në këtë ndeshje si kampion. Karabakun e njohin, janë një skuadër e fortë pasi janë 6 herë kampion me radhë. Kanë lojtar mjaft të fortë në fazën sulmuese, por kemi besim te potenciali ynë. Presin ndeshje të mirë nga ekipi, ndërsa në rezultatin final ndikojnë shumë faktorë. Duhet të luajmë sikur të jetë një ndeshje e vetme dhe të mos mendojmë për takimin e kthimit. Duhet të përqendrohemi vetëm tek këto 90 minuta. Presim një ndeshje të vështirë. Edhe vitin e kaluar luajtëm në Shqipëri ndaj Kukësit dhe nuk e kishim të lehtë. Me Partizanin e dim që kanë edhe një tifozëri të zjarrt. Luajmë në Champions League. Në këto nivele nuk ka favorit. Natyrisht që luajmë për fitore në këtë ndeshje të parë, por edhe barazimi do të ishte shumë i mirë. Synojmë të mbajmë portën të paprekur, ose nëse do të barazonim, të paktën të shënonim një gol. Ansi nuk e ka lënë këtë ekip si lojtar, ai ka ikur nga një familje. E ndjej mungesën e tij si një antar i kësaj familje. Futbolli është i çuditshëm, ka të papritura, kështu që dhe nesër shpresoj të marrim një rezultat pozitiv këtu, edhe shohim ndeshjen tjetër atje pastaj. Karabaku
me aq sa kemi parë dhe kemi ndëgjuar, është ekip superior nga këto ekipet që kemi luajtur nga. Kemi parë dhe ne pikat e forta dhe dobta të atyre, por nuk është se kam marrë mendim nga Ansi. Normalisht ai besoj se i do më shumë ata se ne dhe s'do m'jap të informacion të saktë. Mirë, folëm shkurt për Partizanin, do të rikthehemi pas pak në bllokun e dytë, sepse një natë më parë edhe Shkëndia dhe Feronikeli kanë regjistruar rezultate surprizuese. E diti Kristi që unë Shkëndinë e kam pikë të dobët, kështu që do ta informosh patjetër gjithsesi. Mirë, falenderojmë për këtë informacion të parë të kësaj dite, të kemi mundësi të ritakojmë sërish. Jemi hapur gjithë çunave të Feronikeli tani, po nesër, okay. Do të kthehemi mbas pak zotëri me më shumë, ju lëm pak me ky mund ta quajmë mësimi historisë ditën e sotme. Dakor, të pëlqen, po, qëndron në fakt sepse do të hedhim një vështrim shumë brapa në kohë se çfarë përbën data 10 korrik, pra çfarë ka interesante, cilat janë ngjarjet, ditëlindjet e personazheve të njohur. Me që jemi në korrike kështu. Mundet, nuk më kujtohet mirë, po natyrisht ka ngjarje, të shikojmë çfarë ka ndodhur dhe më pas do të jemi këtu në studio për të klikuar në mediat online. Shkojnë 2010, do na harroni ju mes. Kthehemi pas pak. 1212, Londra preket nga një prej zjarreve më të mëdhenj në historinë e saj, thuajse gjithë qyteti u dogj. 1913, lugina e vdekjes në Kaliforni goditet nga një temperaturë prej 57 gradë Celsius, temperatura më e lartë e regjistruar në Shtetet e Bashkuara. 1931, lindi në Kanada Alice Munro, shkrimtare kanadeze, fituese e çmimit Nobel për letërsi. 1943, forcat amerikane dhe britanike pushtuan Sicilinë gjatë luftës së dytë botërore. 1964, u publikua albumi A Hard Day's Night i Beatlesave. 1973, Bahamas fiton pavarësinë pas pushtimit kolonial 300 vjeçar britanik. 1980, lindi në Texas Jessica Simpson, aktore dhe këngëtare amerikane. 1991, Boris Jeltsin dhe betimi si kryetari i parë i zgjedhur me vota demokratike i Republikës Ruse. 2008, ish ministri i brendshëm Maqedonas Ljubi Boshkovski lirohet nga të gjitha akuzat për krime lufte nga gjykata e Kombeve të Bashkuara. 2015, u nda nga jeta në Egjipt Omar Sharif, aktor filmi egjiptian. Omar Sharif është aktor shumë i popularizuar me rolet e tij në mbar Evropën, madje edhe në Hollywood. Kthehemi këtu në Dita Jonë tani për të parë disa prej titujve kryesor të mediave online në këto çaste. Zonja Zotrin do të fillojmë me faqen e televizionit tonë, siç bëjmë çdo mëngjes, është a2cnn.com. Po ja ku e kemi dhe shikojmë në qendër të faqes të djegurit në thonjza e betingut, mbi 10 ankesa në Strasburg nga ish gjyqtar dhe prokuror. Pra është ky lajmi i parë që vjen në A2CNN në këtë mëngjes. Por në të tjera mund të lexoni, Basha poston videon e protestës, shqiptarët janë të etur për ndryshim. Presidenti Meta, integrimi i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian në interes të bllokut. Azësohet parcela me bim narkotike, 2 persona të arrestuar. Qeveria e re greke nis punën, veto Maqedonisë Veriore në Bashkimin Evropian. Ngritja e SPAK, kandidatët Prela dhe Hajdar Mataj pyeten për dosjet e nxehta. Mund të lexoni gjithashtu rikthehemi sërish tek politika opozita, kërkesë KQZ-s duam materialet zgjedhore, ndërkohë që Arben Skënderi ka deklaruar se më kanë vjedhur votat në Tiranë, pra është kjo deklarata që ai ka bërë në A2CNN. Por mund të lexoni gjithashtu dhe nga sporti, Partizani luan ndaj Karabak, Lerda, sulmuesit e rinj nuk janë në formën e duhur. Pra, këto janë disa prej lajmeve dhe titujve kryesor që mund të gjeni në A2CNN.com në këtë mëngjes. Ju kujtojmë si për edhe të shkarkoni aplikacionin ton A2CNN, ja ku e keni, është këtu. Mund ta shkarkoni qoftë në Android apo në iPhone-in tuaj dhe do të jeni gjithmonë bashkë me ne 24 orë. Po vazhdojmë. Okej, 24 orë bashkë zonja Zotrin, nuk është ofertë e keqe, do të shikojmë tani edhe panoramën se çfarë ka kryesore në titujt e saj në këtë moment. Kryemadhi, opozita fiton zgjedhjet me Edi Ramën kryeministër. Thotë kryemadhi, ky ndoshta një ndryshim qëndrimi përsa i përket retorikës politike e cila ka këmbgulur në largimin e Edi Ramës si një parakusht për të hyrë në zgjedhje. Të marrin gjak në vetull, deputeti i Partisë Socialiste tregon se kush janë çunat problematik
për të cilët flet Damian Gjiknuri, edhe këta pra nga fusha e mjekësisë, me që markan gjak në vetull. Trafik kokaine nga Athina në Selanik me kukulla bebesh, arrestohet shqiptarja me burrin grek dhe të bijën. Kjo pra një lajm i cili vjen nga jashtë kufive të Shqipërisë. Ndërkohë, ikën Gjiknuri nga Komisioni i Reformës Zgjedhore, është një pikë pyetje në fund të kësaj fjalie. Deklarata e fortë e deputetit do ta shohim në ditët në vijim. Ndërkohë që shohim në një tjetër lajm të fundit që lexojmë tek Panorama sot në mëngjes, kam patur informacion për afera korruptive të kryeministrit, flet ish shefi i Shish Fatos Klosi, ja çova presidentit e ai më tha, pra këto janë histori me ai më tha në të shkuarën, cilat paraqiten sot tek Panorama për ata që janë kurreshtar, mund të lexoni më shumë atje. Mirë, ecim më tej, ndërkohë dhe jemi me një tjetër media në këtë mëngjes, jemi me Mapo dhe titull kryesor të saj, i shkarkoi vetingu ish gjyqtar e prokuror ankesa në Strasburg. Andi Betja, përgjimi i Zajev tregon kush e do ndarjen e Kosovës. Ndërkohë, marrë pikërisht nga A2 CNN, nga edicionet tona të lajmeve, Palushi, pra kryeredaktori i Mapos, pse Rama po na dërgon në një situatë anadollake. Ndërkohë, ecim më tej në Mapo, rënja e Ramës nga shpërfyllja në Poloni te braktisja e Bosnjës. 30 qershori, Partia Demokratike kërkon hapjen e kutive, do provohet manipulimi. Kurthi i komedianëve rus Zoran Zajev, ndarja e Kosovës, skenar rus. Ecim më tej tek Mapo, Deutsche Welle, demonstruesit pro-europian duan të heqin qafe Ramën. Dhe fundit që lexojmë tek Mapo, 23 vjeçari u mbjetën në aksident në Tiranë, policia fsheh ngjarjen. Këto dhe të tjera analiza mund t'i gjeni duke klikuar në Mapo në këtë mëngjes dhe për të parë çfarë ju intereson natyrisht. Po ne ecim më tej. Shohim tani më tutje në një tjetër media, shqiptarja.com është e radhës, zënë zotrin, do të shikojmë disa prej titujve në këtë media sot mëngjes. Bojkotoi zgjedhjet, por opozita i kërkon KQZ-s materialet e 30 qershorit dhe pamjet do të nxjerrin manipulimet, pra janë partitë e koalicionit opozitar, cilat kërkojnë nga KQZ që të vërë në dispozicion materialet zgjedhore të 30 qershorit si një provë e manipulimit që ata pretendojnë se ka ndodhur gjatë këtyre votimeve. Tronditse abuzoi seksualisht me të bijën, arrestohet babai Monster në Kurbin. Ky është lajmi i parë tek shqiptarja.com sot në mëngjes nga aktualiteti. Tokë greke, Kacifa si pavdekshëm, muret e Kalasi Marës mbushen me thirrje raciste, aktori denoncon duke thirrur turp. Është një tjetër lajm pra. Ndërkohë, tentoi të vrasë një person pas sherrit për Zhavorin, kapet pas një muaj i riu në Kamës, është një sherr pra për guralet shumë të vegjël të quajtur Zhavor. S'ka rimbursim për rrugën e Kombit, koncesionari presion shtetit u merr tarifën individëve. Prej 4 ditësh tani më invalidët për arsye të panjohura zyrtarisht paguajnë të njëjtën vlerë si udhëtarët e zakonshëm sipas kontratës së koncesionarit. Në fakt, të gjithë personat me asit kufizuara, duhet të thënë, invalidët është një fjalë jashtë përdorimit tani më, përjashtohen nga tarifa dhe kalojnë falas në rrugën e Kombit. Do të lexojmë të fundit tek shqiptarja.com, shkarkimi i Metës Hajdari, dënimi më i madh është ta lëmë brenda në presidencë. Rezolutën e votuam nën presion dhe debati i plot paraqitet tek shqiptarja.com. Mirë, ecim më tej, vazhdojmë një tjetër media në këtë mëngjes dhe do të kalojmë tek Java News, titulli kryesor të saj. I shkreu i Shishit Klosi, amerikanët më sollën informacion për korrupsionin e një kryeministri. Abuzoi seksualisht me të bijën, policia arreston babain Monster. Pensionet me Kanadan, kuvendi drejt ratifikimit përfitojnë 60.000 emigrantë shqiptar. Opozita i kërkon KQZ-s materialet e 30 qershorit dhe pamjet, do nxjerrim manipulimet. Zbardhet skenari, ish deputetja e Partisë Demokratike, ja ç'do bëjnë kryebashkiakët tanë. Meta nga Sarajeva, jemi me shpresë se do hapen negociatat në tetor. Vetingu, 2 gjyqtarë të tjerë japin dorëheqjen, vendosin të largohen nga sistemi i drejtësisë. Në sit punojësit e administratës, braçe, ata që bëjnë punën do rinë, të tjerë do largohen. Kërkon komision ndërkombëtar, ambasadori austriak i kthen përgjigje Vultanës. Jemi në 2019, jo në vitin 1913. Dhe fundi që lexojmë tek Java News, Valdim Pietri, Ademi duhet ta lirojë zyrën, pres një shtrëngim duarsh nga kryebashkiakja në ikje. Pra, janë këto lajmet kryesore dhe informacionet që vijnë nga Java News këtë mëngjes. Ne vazhdojmë me një tjetër media. Deri tani vetëm shtrëngim dhëmbësh, jo duarsh, por do të shikojmë se çfarë ndodh më tej. Në një tjetër media zensotrin, reporter.al është e radhës nga fushata në fushat, saga e legalizimeve mban në pasiguri
mira familje në Shqipëri, plaga pra e pronësisë këtu në vendin tonë dhe mos zgjidhja e saj gati e qëllimshme. Të dhënat e siguruara nga BIRN tregojnë se si një nga proceset më komplekse të tranzicionit në Shqipëri, ai i legalizimeve u përdor si një mjet për rritjen e mbështetjeve nga politika, duke mbajtur peng dhe duke zvarritur të drejtën mbi pronën për dhjetra mijëra familje në vendin tonë. Ky është shkrimi kryesor dhe i rëndësishëm tek Reporter.al sot në mëngjes, bashkë me, siç shikoni, një zotëri atje i cili mishëron njërin ndër rastet. Vendi tentuan të fusin drogë në burg me dron. Gjykata le në burg 2 të arrestuarit, ndërkohë krimi dyfish në familje që tronditi Korçën dhe nga rajoni lexojmë mbulimi i krimeve në Srebrenic, kërkimi për varre sekrete vazhdon ende atje dhe si nyje debati tek Reporter.al, mund të lexoni Bashkimi Evropian duhet të reagojë ndaj ligjeve drakoniane të medias. Kjo e shoqëruar me një marsh kryeministrit Edi Rama dhe nga sa kuptohet ka të bëjë me paketën anti-shpifje dhe kufizimin që gjithë shoqatat e gazetarisë të vendit dhe të huaja akuzojnë se kjo paketë përmban. Mirë, eci më tej, ndërkohë jemi me një tjetër media, tani me Monitor, jemi me ekonomin, ka punë por s'ka profesionist, rritet papunësia tek ata me shkollë të lartë, ulet për të pashkolluarit. Tregu i sigurimeve Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, inspektime të përbashkëta. Pronësia industriale rriten me 13% aplikimet për patentat, më shumë interes edhe për markat. Mediat franceze, destinacioni, tendencë për muajin korrik, Shqipëria, pra është ky zbulimi që kanë bërë mediat franceze, me sa duket Shqipëria e fundit në rajon për përdorimin e telefonit fiks. Gazi, Ministria e Energjetikës kërkon shtyrje të afateve për Alp Gaz, nuk kemi ende sistem shpërndarje. Po ndërkohë mund të lexoni të tjera nga vendi, furnizimi me shërbime, tatimet këshillojnë tatim paguesit. Komisioni Evropian 2.5 milion euro për bizneset në Ballkanin Perëndimor dhe e fundit në Monitor 2012-2017 të ardhurat për frym në Shqipëri u rritën më pak se kudo në rajon. Pra ishin këto të fundit që vinin nga Monitor dhe tani ne ecim më tej besoj të jemi tek në Kosovë tek koha.net. Po, shohim koha.net për një moment zonja zotrin në këto çaste. Selini sqaron se pse duan bashkëpunimin me LDK-n, kjo nga politika kosovare, pra që vjen si lajmi para atje, ndërkohë Zaevi Poroshenkos, Kosova do t'ja jap Serbisë 10 komuna. Ky një titull nga përgjimet pra që janë përhapur. Pa vendimin e apelit, MZE-ja nuk ofron qasje, e humbëm atë lajm, por është mjaftueshëm. Mendoj Xhelal Smajli asot se di se si shkoi djali në ISIS, se diti as që ishte bërë gjysh, pra është historia e njërit prej atyre që shkuan të luftojnë në Siri dhe prindit të tij në Kosovë, i cili është i paqartë për arsyet që e shpun të birin deri në kalifatin e ashtu quajtur të ISIS-it. Serbia pengon pranimin e administratës tatimore të Kosovës në IOTA, në organizatën ndërkombëtare të IOTA-s pra, dhe me këtë ne e mbyllim edhe nga koha.net, për më shumë tituj nga realiteti kosovar ju ftojmë në këtë faqe, pra ku mund gjeni gjithçka për mbledhur. Mirë, shkojmë në Amerikë tani dhe jemi me CNN dhe lajme ndërkombëtare, ja ku e kemi faqen kryesore. Shikojmë se si protestat janë duke ndarë më dyshe, duke përçarë familjet në Hong Kong. Kjo është shoqëruar me mesazhe që ata i dërgojnë njëri tjetrit, siç e ilustron grafika e CNN-it në hapësirën kryesore, pra të rinjt nuk mundet që të lejojnë që të kenë të njëjtat jetë cilat kishin prindrit e tyre, sepse dhe ky ligj i ekstradimit për në Kinë është, si thua, fija e kafshës që thyen kurrizin e gamiljes, pasi nuk mban më, janë shprehur ata, dhe kjo është çfarë ilustrohet sot tek CNN. Ndërkohë, Rapinoe flet për Trump, është ylli i skuadrës futbollit amerikan për femra. Ajo thotë që mesazhet e tua janë duke i ndarë njerëzit e duke i përjashtuar ata. Pra një tjetër kritik që i vjen nga bota e sportit, siç i vjen nga arti apo tjera fusha, vazhdimisht zotit president këtë radhë, pra nga të sapo shpallurit kampionet të botës vajzat amerikane. Ndërkohë babai thret policin për shkak të prezencës një zotërie afroamerikan në protestën e djalit të tij. Kjo si një veprim mbrojtës dhe kjo gjithashtu pasqyrohet pra sot në faqet e CNN-it. Gjithashtu mund të shikoni se si janë zbuluar disa imazhe të cilat vijnë nga një kamera GoPro e gjetur
që tregojnë edhe momentet e fundit të ngjitësve të Himalajeve. Kjo është në rreshtin Top Stories në qendër të faqes së fundit të treta, pra atë nëse jeni kurioz për të parë se si ndodh pra në Himalajet, ajo ngjitje tepër e vështirë, ndonjëherë edhe dramatike apo tragjike si në këtë rast. Kaq për CNN.com, sot mëngjes shumë informacione në atë faqe, mund ta pasurojnë ditën tuaj, ju ftojmë ta klikoni. Mirë, shumë mirë, ishte kjo për sa i takon edhe shtypit të ditës, pra mediave online në këtë mëngjes. Ne ju sugjerojmë fotot e një dite më parë dhe më pas do të flasim pak për situatën në qytetet belgjetare. Pra sa janë gati vërtet për të pritur pushuesit, duke patur parasysh ndotjen akustike, sigurinë mbi të gjitha, apo pse jo edhe për pastërtinë e cila shpeshherë lë shumë për të dëshiruar në plazhet tona. Do të jemi me kolegen ton, Ornila Joti, gazetaren e tematikave sociale këtu në dy CNN, dhe pse do të kemi një informacion të nevojshëm. Shumë mirë. Është mënyra jonë për të qenë të dobishëm për ju zotërin, mos u ndani, mbas fare pak Ornila do të vinë me gjithë këto informacione të rëndësishme pikërisht në studio. Ja ku jemi sërish së bashku tani për të folur, siç edhe tham, për plazhet tona. Besoj një pjesë e mirë e juaja do të lexojmë pak më vonë të komente që na kanë ardhur në Facebook, pra kanë planifikuar pushimet dhe besoj kanë vendosur se ku. Mi që përmendë komentet, vetëm një moment. Doja t'ju ftoja në faqen e Facebookut A2 CNN zonën Zotrin, siç mund ta shikoni, është një foto që do ta dalloni nëse nxjerrim dot në ekran për një moment. Kjo është pyetja e ditës që kemi sot për ju dhe shohim këtu edhe komente që kanë ardhur deri tani se ku do të pushojnë shumë për ju. Nëse do mund të lexojmë ndonjë, meqense jemi këtu dhe hapëm faqen. Pra, pyetja ishte ku do të pushoni këtë verë, na tregoni pra arsyet e zgjedhjes tuaj. Dakor. Ekonomia kam përshtypjen unë është dhe buxhetet janë gjithmonë. Po, ato janë parësoret. Një, po themi, kufizues, kur ti zgjedh. Megjithatë me po lexojmë komentin e parë, thotë Besian Cangu, thotë në radhim Vlorë, sepse është bukur, 1, afër 2 dhe lirë 3. Po, ndërkohë që Bilbil na shkruan, ju përshëndes, emision të mbar, nuk mundeni, ekonomia është shumë e dobët, kështu që me sa duket nuk ka plane konkrete dhe besoj se nuk është i vetmi gjithsesi. Bashkimi thotë s'ka më bukur se në Shqipëri, po për këtë herë besoj se plazhet e jugut janë në shërbim më të keq pra se herët e tjera dhe më të shtrenjtë gjithashtu. Shiko, Ersidi do shkojë në Perugia se akoma nuk më kanë dalë letrat që të vinë në Shqipëri. Është andej pra. Dhe do shndroj. Duket pak i mërzitur nga njëra nga fytyrat që ka vendosur atje, po shiko, Ersid ka njerëz në Shqipëri që duan të shkojnë në Perugia, do ta dish. Ndërkohë Nevila thotë na fton emision, thotë edhe shumë mirë mund ta tregojmë se ku do të shkojmë. Po të paktën edhe ky komunikim që bëjmë në Facebook, një ftesë për në emision është në një farë mënyrë. Marilda thotë nuk do të shkoj askund sepse ekonomia është e dobët. Në shtëpi thotë edhe Ergysi, pra janë disa opinione që na vinë ndërkohë në faqen e A2 CNN. Vazhdoni të na shkruani gjithsesi, do të kemi mundësi të komunikojmë së bashku edhe virtualisht. Por për të qëndruar këtu te kjo temë, pra flasim
flasim për qytetet bregdetare, sa janë gati vërtet presim pushuesit e cilat janë problematikat atje. Është Ornela, gazetarja e A2CNN, e cila shpeshherë na ka sill kronika në edicionet e lajmeve dhe na ka pasqyruar më së miri edhe këtë situatë. Ornela, mirëmëngjes. Faleminderit që me ne të u zgjove herët në mëngjes. Atëherë, Ornela, kemi parë që ke trajtuar sidomos problemin e sigurisë në plazhe. Është ky problemi më madhor që kanë qytetet bregdetare, pra plazhet tona? Nëse pyetësh po, do thoja. Sepse ka të bëjë ndoshta edhe me sigurinë e jetës, më sa duket. Patjetër, është një nga problemet kryesore. Të paktën duke ju referuar një vëzhgimi të vetëm pak ditëve më parë nga mali Robit përgjatë Bregdetit edhe të Durrësit, vije re që ato kabinat ose kullat ku duhet të qëndrojnë vrojtuesit apo rojet bregdetare, siç njihen ndryshe, edhe pse në terminologji roje bregdetare më shumë përdoret në aspektin e mbrojtjes, por gjithsesi për të vrojtuar nëse ka rrezik në det apo jo, ishin thjesht kulla bosh, besoj se dhe ju e keni vënë re kur keni shkuar gjatë fundjavave tuaja. Aty bëjnë foto, luajnë kalamajt. Më shumë janë kthyer në kënde lojrash për fëmijë, shpesh prindrit fillojnë kontrollojnë fëmijët sepse dihet që fëmijët shkojnë sande këtej dhe vetëm roje bregdetare nuk ishte. Unë në fakt për gjatë gjithë bregdetit të malit të Robit hasa vetëm një prej tyre, të cilin edhe mund ta intervistoja, ai tregon që është një punë e vështirë, për të certifikuar duhet kalosh një trajnim dhe sigurisht është federata më pas që i certifikon, ka trajnime specifike, ka kurse specifike, sigurisht kurse noti pa diskutim, dhe pasi ata marrin certifikatën, duhet që të punësohen, ndërkohë që me ligj punësimi i tyre duhet bëhet nga operatori privat. Pra aty ku punon, operatori privat, ai që ka marrë në administrim atë sipërfaqe plazhi publike, duhet ta paguaj. Duhet ta paguaj, po shikojmë që kjo ka ku ka ngecur, cili është ngërçi. Kemi një kronikë po kemi në fakt ka Ornela një kronikë që ka përgatitur. Paraprakisht ngërçi është pagesa. Ai thotë që pagesa 200.000 lekë të vjetra, 250.000 lekë të vjetra që ofrohen për 2 muaj nga operatorët privat. 250.000 lekë të vjetra? Në secilin muaj, po. Në secilin muaj, pa diskutim, është një shifër shumë e ulët, duke ditur që sipas tyre ata qëndrojnë nga mëngjesi në mbrëmje dhe janë gjithkohë në atë kullën, sepse nuk kam pyetje që tani për këtë, sepse do të ishte ligji që e rregullonte edhe këtë marrëdhënie, mos ta linte në zemrat bujare të atyre që marrin plazhet me qira, se dim që si kanë, por le të shohim pak kronikën e Ornelës e kthehemi bisedës. Sezoni turistik në Shqipëri nis me probleme. Bashkitë janë përqendruar tek zgjedhje dhe nuk kanë marrë masa për sigurinë e pushuesve në plazhe. Gjatë një vëzhgimi të bërë në plazhin e Durrësit dhe malit të Robit, mungonin rojet bregdetare. Kullat e vrojtimit janë kthyer në vende lojrash për fëmijë, mundësi për fotografi dhe në disa raste kryen dhe funksionin e çadrave për ata që duan të gjejnë pak hapësirë publike. Pse po lozi aty? Më pëlqente. Nga që nuk ka njerëj? Po. Po diti kush rri aty lart? Ja. Çfarë është? Hyp policia të shikoj nëse ka ndonjë njeri në ujë që po mbytet dhe shkon ta shpëtoj. Këtë e ke parë nëpër filma apo e ke parë në realitet këtu në plazh? Në filma. Po këtu në plazh ka njeri aty tek kulla e rojes? Jo. Nuk e parë asnjëri gjasur e ditëve që janë plazh? Gjatë këtyre ditëve kam parë disa njerëz që hypin dhe bëjnë foto. Prej 4 ditësh ndodhem në Durrës, jam nga Gjermania dhe kam ardhur me familjen për pushime. Këtu ditë nuk kam parë asnjë roje sigurie në plazh. Kudo ku kemi qenë në shtetet e tjera, çdo 300-400 metra ndodhet një roje që kujdeset për sigurinë e pushuesve në plazh. Mendoj se është e domosdoshme edhe këtu. Sulejman Meçe ishte ndër të paktët roje sigurie që gjetën përgjatë plazhit në malin e Robit. I certifikuar nga Federata Shqiptare, ai na tregon arsyen se pse shumica e kullave të vrojtimit këtë vit janë bosh. Paga është ulët për punën që bëhet. 250-300.000 lekë. Nuk kemi orar. Nga mëngjesi deri në darkë. Kur ti ke pushuesi funit, ne ikim të funit. Dhe dalim parat. Ministri i Turizmit Blendi Klosi bën përgjegjës Bashkitë Bregdetare, pa kursyer edhe Durrësin, nga ku bëri inspektimin dhe paralajmëroi sanksione. Do të kërkohet nga Inspektorati i Turizmit dhe nga Agjencia e Bregdetit që drejton task force-ën penalizim penal nëpërmjet gjovave për operatorët turistikë dhe kërkesë bashkive që të zgjidhin kontratat në rast se kontratat janë lidhur dhe pa ashtu penalitet për gjithë ata që funksionojnë pa kontrata. Ndryshe nga pritshmëritë dhe fushatat publicitare, numri turistëve këtë fillim sezoni nuk është rritur dhe për ministrin Klosi, kjo është pasojë e situatës politike në vend.
E pra kjo është situata me sa duket dhe shumë larg asaj çka do donim, ndërkohë ishte një kronike përgatitur në Durrës dhe në pjesën e malin e Robit, por ndërkohë nga informacionet që na ke dhënë, në mos gaboj edhe në Bashkinë e Vlorës 90% e plazheve që ajo administron thuajse janë jashtë parojë sigurie dhe sigurisht edhe pse duhet ketë një kontratë mes bashkisë dhe operatorëve që i shfrytëzojnë plazhet private, nuk ekziston një tillë. Po të lëvizim gjatë Bregdetit, jo vetëm në Durrës, në Vlorë, por edhe përtej, plazhe private ka gjithandej, madje nuk respektohet asaj 20% i cili është me VKM, që në gjithë territorin e njësisë administrative, 20% e hapësirës së plazhit duhet jetë plazh publik. Në malin e Robit e kësa ishim disa vumre që kishte shumë turist tuaj, madje mes tyre kishte Gjerman dhe Rus. Këta të fundit, një pjesë e tyre ishim mjaft të revoltuar, dhe sepse si duket ligjet atje nuk përkojnë me rregullat këtu. Ata kishin marrë me vete, kishin dhe shezllon, kishin dhe çadra dhe nuk pranonin që të uleshin në plazhin privat, donin të vendosin çadrat në atë hapësirë që mund të quhej për ta plazh publik, nuk e gjetën dhe edhe pas një debati me operatorin, me të zotin e plazhit privat, ju nështrua dhe më pas u detyruan që të paguani atë tarifën e shezllonit. Duket sikur vetëm turistët e huaj shqetësohen për këtë, ne shqiptarët sikur jemi dorëzuar me faktin që gjithçka është private, do të shkojmë, do paguajmë, paruar që në fundit me ligj na detyrohen që të kemi një hapësirë publike dhe gjithë secili ta menaxhojë siç ka dëshirë atë hapësirë që është publike. Se si duhet të jetë, shqiptarët e dinë që në vitet 90 kur shikonin Baywatchin te Italia 1 ose ne kishin nxjerrë edhe hyrjen e atij programi dikur nëse mbani mend. Na duhet Miçi, kam përshtypjen sepse vetëm po e kthyem apo Pamela. Pamela pa diskutim thjesht. Unë kisha Summers për të preferuar nga ato gocat, po është çështje. Ndërkohë po e fusim pak se duke parë ndërkohë. Kujtojmë pak se ç'do të thotë Baywatch, ja ku janë? Madje edhe kur u vendos pjesa e Baywatchit, të gjithë sollën ndërmend filmin e famshëm që kemi ndjekur gjithë. Kemi qenë të dashuruar me protagonistët e këtij filmi. S'do t'ishte keq në fakt të kishin të tillë dhe rol zyrtar në Shqipëri. Duhen ata. Me ata rikthehemi në studio. Ja ku është roli kryesor. S'do t'ishte keq vërtet. Megjithatë, përtej faktit që ngelet është një fiction, por pse jo, do të ishte e rëndësishme mbi gjitha sepse flasim për jetë njerëzish, aq më tepër që janë raportuar edhe humbje jete gjatë kësaj. Ajo çfarë më bën përshtypje mua me thënë drejtën është që ne patëm edhe kreun e agjencisë kombëtare të Bregdetit para pak ditësh këtu dhe kanë kaluar të paktën 10 ditë që atëherë u fol sikur këta do ta merrin në dorë këtë situatë, por mesa duket ende është në rër, po themi, askush e ka kapur këtë topin, dhe secili tregon gishtin nga pala tjetër. Njëri thotë do ta bëjmë bashkitë donin ata që kanë marrë plazhet e qira, ndërkohë që çunat dhe gocat që u trajnuan për këtë punë mbeten pa punë gjatë sezonit veror dhe ne vrasim mendin se kush do të shpëtojë njerëzit, pastaj kemi kronikat ku u mbyt ky në Gjitlargjit apo u mbyt ai në Shëngjin edhe çupa. Do të thënë një situatë anormale sepse pagesa që është në qendër të kësaj, megjithëse ligji thotë që duhet të jenë, nuk e ka rregulluar. Çfarë mendon se duhet ndodhë se ti ke parë nga pranë? Ku është ngërçi tek pagesa? Se ai privati thotë ndoshta edhe me të drejtë, nuk më del. E dyshoj këtë, por është shpenzim i shtuar. Unë mendoj për shkak se është cingun dhe nuk do t'ja para, por ai më thotë nuk më del. Tani si bëhet që edhe ligji zbatohet edhe jetë e njerëzve të ruhen? Ministria e Mjedisit dhe Turizmit nuk duhet të ketë vetëm rolin monitorues ose kontrollues mes raportit bashki për mendimin tim njësi administrative dhe operator privat. Duhet të ndryjmë më thellë, ndoshta edhe vetë bashkit le të marrin përsipër pagesën, sepse bëhet fjalë për qytetarët e saj. Jo vetëm nuk janë qytetarët e saj vetëm në kohë zgjedhjesh, por janë qytetarët e saj në fakt. Jo thonë ata ka vinë nga Tirana, janë pushues. Nuk e më kupton se çfarë duhet të them, sepse prapë është një top që ja hedhin njëri tjetrit dhe kjo është absurde. Unë mendoj që duhet jetë bashkia dhe sigurisht Ministria e Turizmit që duhet të zgjidhë këtë ngërt shumë të madh. Pasi kjo gjë me operatorët privat është e pazgjidhshme. Kemi shumë operatorë privat që ndoshta nuk kanë lidhur kontratë me bashkitë dhe vazhdojnë të funksionojnë në plazhe. Ne teksa shkojmë nuk e dimë që ai nuk ka lidhur një kontratë dhe vazhdojmë normalisht aty. Shohim atë kullën që është bosh, ndoshta edhe ato bovat e famshme që duhet ishin bova, por janë vetëm kufizuese të shishe plastike që ti sheh sikur
sikur notojnë në det, por në fakt ai ka kapur me disa litar, vetëm për të qenë në rregull. Janë bidona plastik, ajo ngjyra karakteristike blu apo e bardhë, thjesht për të dukur që unë i kam vënë dhe sigurisht nuk ka një respektim të distancës, thjesht i ka vënë aty për të qenë në rregull sipas tij me ato rregulloret apo VKM-t që kanë nxjerrë qeveria në mos gabojnë 2014. Po, dhe aq më pastaj kemi parë se si fakti që këto roje bregdetare, ata që përgatiten të paktën, largojnë nga Shqipëria dhe punojnë në rajon sepse paguhen edhe më mirë, edhe me të drejtë këtu s'është për t'i vënë faj, ka një mundësi më tepër. Teksa lexoj atje në Facebook tek Federata e Vrojtuesve të Bregdetit, ishte një rast shumë interesant, nuk e mbaj mend emrin e atij djalit, i kërkoj ndjes, por tregonte rastin e një të riu i cili ishte punësuar dhe kishte vendosur që të punonte pavarësisht pagës. Ai punonte nga mëngjesi deri në darkë dhe kishte shpëtuar jetën e një vajze të re, të cilën e kishte parë, kishte arritur ta nxirrte, i kishte dhënë vetëm ndihmën e parë dhe në momentin që kishte kërkuar urgjencën, ambulancën, i është dashur që ambulanca nuk po vinte. Dhe më pas vetë djali, cili ishte roje bregdetare, ka marrë makinën dhe ka shkuar në spitalin më të afërt. Sot vajza shpëtoi, sigurisht familjarët i falenderuan sepse shpëtoi jetën, por teksa ai shkoi në spital për të shpëtuar të ren, vendi i tij mbeti bosh. Dhe sigurisht mund të kishte rrezik për plazhistë të tjerë. Ndërkohë që duhet theksuar që trumpetohet shumë, ka urgjenca në zonat bregdetare, janë zhvendosur një pjesë e mjekëve, janë rreth 130 mjekë dhe infermierë së bashku në 28 qendra përgjatë gjithë zonave bregdetare. Le ta pranojmë janë mjekë specializant, që sigurisht mund të t'japin ndihmën e parë, por në atë moment që ti ke vërtet nevojë, ndoshta ambulanca nuk të vjen dhe gjithmonë të duket vonë për të mbritur ambulanca, sepse duhet një koordinim i mirë. Ti i ke bërë këtë kronika vit pas viti, ke vizituar plazhet ver pas ver, në këndvështrimin e një gazetare të sociales që çmon detajet edhe shikon për gjëra që janë ndoshta jashtë syrit të publiku normal. Si e shikon situatën? Është më mirë nga viti në vit, ka përmirësime, është më mirë këtë vit nga vjet, apo jemi në një stagnacion tipik shqiptar, ku asgjë s'ndryshon? Nëse do të flasim për situatën e plazhit, për sigurinë, edhe për pastërtinë, unë mund të them që jemi aty ku kemi qenë të paktën në 5 vitet e fundit, edhe pse bëjmë fushata të ndryshme publicitare, madje ftojmë edhe të huajt që të vinë në Shqipëri, unë mendoj që nuk ka një ndryshim. Kjo varet me zona të caktuara. Por përveç kësaj pjese që sipas këndvështrimit tim nuk ka ndryshuar, janë çmimet ato që lëvizin dhe janë në përpjesëtim të zhdrejtë me ato që çmimet, po? Absolutisht jo. Çmimesh kudo? Janë në përpjesëtim të zhdrejtë me ato që na ofrohet. Domethënë, mua më duket e egzageruar teksa ti një shishe të vogël uji shkon e blen 2000 apo 2500 lekë të vjetra. Dhe teksa largohem nga ai lokali, shkoj pak më tutje shoh mbeturinat e hedhura në atë rrip që mund të quhet hapësirë publike. Kjo është pastaj gjë që nuk e gjejmë të paktën në vendet e rajonit. Po të shkosh në Malzi absolutisht nuk ndodh kështu në Budva, apo edhe po të shkojmë në Maqedoni, nuk po flas për tej. Dhe nëse më fal, se jam pak zan, sot mos e llapa qen, por gjithsesi. Jo, shikoj. Ti do të informohesh, do të tregoja, kam bërë shumë përshtypje në plazhet greke. Për të mos marrë shembuj norvegjez, shembuj po themi skandinav që dihet, por në plazhet greke kam qenë në plazhe ku nuk ka kosha. Nuk ka kosha, sepse janë plazhe publike, por nuk ka as hedhurina në rër. Është plot me njerëz dhe ata i marrin me vete. Nuk do të them që është okay të mos vësh kosha, por nuk është fundi i botës mos kesh një kosh sepse ka edhe një kosh tjetër që është ndërgjegja e njerëzve që i frekuentojnë. Absolutisht, dhe i kam me video këto gjërat. Absolutisht asnjë hedhurin në plazh dhe absolutisht asnjë kosh. Në gjithë kohë dhe po them 300-400 veta që ishin aty. Në këtë rast, dhe kjo është praktikisht kudo, nuk është një gjë që ishte fenomen. Pastaj do të flasim për edukatën qytetare. Absolutisht, sepse ato në fund fare kur përfundojnë atë në rër, pavarësisht që ai ka detyrimin tim mbledh sepse e shet shtrenjta të shishën e ujit etj, po edhe ky zotëria tjetër që e flak ata apo zonja i thënshim, duhet absolutisht, Tu kemi plazhe, le ta pranojmë, sigurisht ka plazhe shumë të mira që kundrejt asaj vlerës ti e pranon nëse do të ulesh aty apo diku tjetër, por po flas në një pjesë të konsiderueshme ato që shohim. Ka persona që janë fara gjatë gjithë ditës në shezllon, apo hedhin ato cipat e bananeve se përtojnë të shkojnë diku, ose qoftë edhe ti mbledhin ato qeset e veta dhe më pas ti hedhin. Kjo gjë nuk ndodh dhe ne e dim shumë mirë. Po shumë njerëz e bëjnë, e kompliment atyre që e bëjnë, sepse janë një shembull për ata që nuk e bëjnë
porrat që nuk e Po, të t'japim një tjetër informacion të teleshikuesve që na ndjekin, sepse me sa duket që ka një qarkullim gripi i syve. Është një kronikë që ti ke përgatitur e ndoqë me dje, pam edhe pak në fleshin e parë informativ. Besoj që ta ndjekim të plot këtë kronikë, se me siguri edhe teleshikuesit janë të interesuar. Kjo ju vlen vërtet. Nëse virozat zakonisht i kalojmë në dimër, këtë verë një virus i veçantë është në qarkullim. Njihet si gripi syve dhe në Tiranë po merr përmasat e një epidemie. Të rritur dhe fëmijë paraqiten çdo ditë në qendrat shëndetësore, të sëmurë nga virusi i syve. Mjekët tregojnë se gripi është i formës agresive dhe shenjat fillojnë të shfaqen 2 javë pas prekjes. Konjunktivitit adenovirali, i cili shkaktohet nga një virus që prek syt, ka një periudhë inkubacioni rreth 14 ditë dhe pastaj fillon dhe shfaqet me shenja klinike. Të vit ka një ekspresivitet tepër të shprehur me një agresivitet shumë të shprehur, me një prekje masive të xhamit të syrit ose të kornes, e shprehur në numër pacientësh. Kjo gripi i syve është ngjitës përmes kontakteve me duart dhe nga sendet e ndryshme. Me anë të ajrit prapë shpërhapet, me anë të duarve të kontaminuara shpërhapet, me anë të përdorimit të peshqirëve që përdoren në shtëpi gjithë bashkë shpërhapet. Klëfi i stokut ku flen një person që i ka rrjedhur sekrecionet gjatë natës në gjumë dhe dikush tjetër vetëve kokën aty prapë përhapet. Prandaj neve ju rekomandojmë që të kujdesen për këtë pjesë. Por ai që e ka shkaktuar epidemin këtë periudhë është plazhi. Mjekët bëjnë apel që të sëmurët mos shkojnë në pishina dhe as në det, pasi infeksioni përhapet përmes ujit. Personat që janë të infektuar mund të lehtësisht të futen nëpër pishina ose në det, aty futen fëmijë të tjerë të rritur dhe ato e marrin inflamacionin nëpërmjet ujit. Plus që mund të infektohen të gjithë pjesëtarët e familjes. Është më mirë të mos shkojnë sepse do kontaminojnë dhe persona të tjerë, të lajnë duart sa herë që prekin syt, të kujdesen për higjienën personale dhe që në mënyrë që të mos ja u transmetojnë edhe të tjerëve, sepse është e vështirë edhe për t'u trajtuar pastaj. Gripi nis me sy të fryrë, të skuqur, me lotim dhe vështirësi në shikim, deri në mbyllje të syve. Mjekët thonë se çdo neglizhencë në mjekim shkakton komplikacione të rënda, deri humbje të shikimit. Pra ishte ky gripi i syrit, me sa duket qarkullon, ka të bëjë shumë për ata që frekuentojnë ndoshta pishinat apo jo, është një lloj infeksioni, me sa kuptova, që shfaqet. Duke ju referuar mjekëve, në gjuhën popullore njihet si gripi i syrit, por është një lloj viroze ose një lloj infeksioni që sigurisht prek syt. Siç e pam edhe nga kronika, në Tiranë është kthyer në një situatë epidemike. Të paktën në qendrat shëndetësore që ishin dje, mjekët thoshin që janë 30 deri 40 raste që paraqiten çdo ditë. Sigurisht mbase nuk janë raste të reja, shkojnë dhe verifikojnë në lidhje me trajtimin, por ata thanë që është agresiv. Kjo edhe më shumë e stimuluar sigurisht edhe nga pjesa e pishinave edhe e detit, por i mëshuan më shumë pjesës e pishinave për shkak se uji i detit është edhe i kripur edhe shmang dicile themi, ekziston rreziku, por jo sa uji i pishinave. Mund them që është një virus, sipas mjekëve, që inkubacionin e kishte 2 javë dhe ti nuk e kupton gjatë 2 javëve që je infektuar dhe më pas shfaqet në javën e tretë dhe ti jep ato entjet e syve, gati dhe mbylljen e syrit, e sigurisht edhe shikimin e ke ndryshe, sikur e ke më të veshur shikimin. Përveç pjesës pastaj siç një ndryshe sklepat apo skuqjet e ndryshme. Në rregull, bër kujdes pra me sa duket, sepse trajtimi sipas mjekëve, trajtimi ishte i nevojshëm, jo i nevojshëm dhe duhet me patjetër të shkohet tek specialisti pasi rrezikonin komplikacione të rënda tek shikimi deri dhe humbje të tij. Madje ne rastisëm një prej pacientëve dhe pse ai nuk donte të fliste, pasi u traumatizua, ajo i tha që kishte probleme në shikim, kishte ulje të shikimit pasi kishte lënë trajtimin ditë më vonë, ndoshta edhe e kemi pak të theksuar pjesën e neglizhencës ose do të kaloj sot, do të kaloj nesër dhe e kishte lënë më gjatë dhe i kishte zgjatur më gjatë ky grip, le themi në pjesën e syve. Shumë mirë, gjithsesi. Faleminderit për gjithë këto detaje, shumë informacione sot. Nga plazhet, nga pishinat, edhe kjo pra nga infeksionet e mundshme nga cilat veturohemi. Mirë, ja ku e morëm këtë, zonja e Zotrin, siç u premtuam, do të jemi dobishëm sot për ju, do të vijojmë ta bëjmë këtë gjë, edhe duke ju sjellë informacionin e përditësuar. Ky është bloku i dytë me Erion Dushin, me cilin do të jemi tani në redaksin e A2-sene. E kemi në linjë, po, e kemi. Ja për ty. Faleminderit.
Pas 30 qershorit, shqetësim për punonjësit e bashkive mbetet ruajtja e vendit të punës. Zëvendës kryeministri Braçe paralajmëron se të gjithë ata që u përpoqën të pengonin mbarvajtjen e procesit zgjedhor do të shkarkohen nga puna. Secilin prej tyre, ne natyrisht po bëjmë analizën, emër për emër, duke filluar nga ata që kanë ndaluar policia e shtetit, dhe me radhë çdo personi tjetër të identifikuar apo të denoncuar pranë task forces si i përfshirë në veprime të dhunshme dhe aktivitet kriminal. Pa më të voglin diskutim që nuk do të tolerohet as edhe një rast. Pavarësisht në çfarë niveli është nivel qendror apo është nivel vendor. Prokuroria e krimeve të rënda Donika Prela dhe varësi i saj Besim Hajdarmataj kanë marrë vlerësimin mbi dosjen në hetim nga Komisioni Obdat dhe Uralius gjatë prezantimit të platformës për të qenë pjesë e strukturës së posaçme antikorrupsion. Për më shumë se 2 orë, shefja e akuzës për krime të rënda ka dhënë sqarime në lidhje me hetimet e 6 dosjeve të hetuara prej saj. Dosja 339, e cila solli dhe përplasjen e saj me media, në shorti për çështjen Shtullazi dhe konflikti me prokurorët që nuk morën përsipër konkluzionet përfundimtare kanë qenë dhe pika më e fortë e diskutimit dhe interesit të ndërkombëtarëve. Drejtuesja e emisionit të OSB Odirit Odri Glover ishte në zyrën e kryetarit demokrat Lulzim Basha. Takimi zgjati rreth 60 minuta, ku mësohet se demokratët i kanë shprehur shqetësimet e tyre ambasadores Glover lidhur me manipulimet në procesin e 30 qershorit, duke ju referuar rritjes fiktive të votave. Raportin përfundimtar për këtë proces, që sapo kaluam, misioni i vëzhguesve publikon pas 2 muajve, ndërsa ai parapraku bë publik një ditë pas votimeve. Më 30 qershor, sipas Glover, zgjedhësit nuk patën ndonjë mundësi reale për të zgjedhur dhe në 31 bashki kandidatët ishin pakundërshtar. Në anketën e fundit të Bankës së Shqipërisë, sipërmarrjet në sektorin e industrisë dhe konsumatorët janë shfaqur më pesimistët. Familjet shqiptare bazojnë këtë pesimizëm tek të ardhurat që sigurojnë, ndërsa biznesit e kontratat porositëse në rënje dhe gjendja financiare në përkeqësim. Ndërsa sipërmarrjet përjashtim bën vetëm sektori i shërbimeve, me besim në rritje për të dytin tremujorradhazi. Kërkesa dhe ecuria e biznesit ka qenë më e mirë për këto sipërmarrje, pavarësisht krijimit të më pak vendeve të reja të punës dhe gjendjes financiare më të dobët. Xhamia më e madhe e Gjermanisë, e vendosur në qytetin e Kölnit, u evakua pas një kërcënimi për bombë të dërguar me email. Policia rrethoi zonën dhe bëri kontrollet e nevojshme në godinë. Xhamia drejtohet nga një grup islamik gjermano-turk. Zyrtarët e saj njoftuan se kërcënimi për bombë ju dërgua me email nga një grupim i së djathtës ekstreme. Gjermania po përjashton një rritje të islamofobisë vitet e fundit për shkak të gjuhës së urrëties të përdorur nga partitë dhe lëvizjet ekstremiste. Në Gjermani ndërkohë jetojnë 4.7 milion muslimanë. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Mirë, 7:58 minuta në këto moment e zonën Zotri, ne do të shkojmë për të parë se si do të jetë moti në kontinentin evropian edhe rajonin ton gjatë ditës sotme. Për këtë na ndihmon si gjithmonë kolega jon Tanja Porja, e cila na ofron motin këtu në A2 CNN. Shqipëria me vranësira sot, dëshira të mundshëm, po shikojmë se si do të jetë pjesa tjetër e këtij kontinenti. Në fakt edhe rajoni pak a shumë në të njëjtat kushte atmosferike ndodhet dhe le të fokusohemi tek rajoni i Ballkanit. E gjithë aktiviteti atmosferik referuar kontinentit është fokusuar në pellgun e Adriatikut, ku ka përfshirë një pjesë të fundin, po themi, lindor të zonës Alpeve Europiane dhe pjesë më të madhe të Ballkanit. Pritet që të kapi një pjesë e mirë të territorit shqiptar, po ashtu e gjithë Ballkani, po themi edhe për shqiptarët në Kosovë dhe Maqedoni do të jenë pak a shumë në të njëjtat kushte atmosferike si edhe shqiptarët brenda kufirit. Për sa i përket temperaturave, kemi një rënje të mëtejshme të temperaturave në verilindje, por edhe në pjesën më të madhe të lindjes së kontinentit, duke përfshirë dhe rajonin ton të Ballkanit. Kjo situatë, në fakt, kjo strukturë atmosferike do ta mbajë të mbërthyer për të paktën 4-5 ditë të gjithë rajonin e Ballkanit, duke sjellë mo të freskët edhe në fqinjët tanë. Për sa i përket pjesës tjetër të Europës, ajo do të mbetet kryesisht me kthjellime, më të dukshme në perëndim dhe pjesë më të madhe të qendrës, por edhe gatishulli iberik, ku edhe temperaturat përsa i përket kontinentit janë më të larta në gatishtullin iberik, pasi në rajonin ton kemi rënje të temperaturave. Do të thonë, gjatë ditës së sotme, gjithë aktiviteti atmosferik është fokusuar pak në verilindjet e Europës dhe kryesisht mbi Ballkan.
ku do të ketë stuhi të herpashershme të erës, të shoqëruar kjo me rrebeshje shiu dhe me sasi të konsiderueshme të shirave më pak në brigjet perëndimore të Ballkanit, por kryesisht më në brendësi të Gadishullit, dhe do theksoja që Kosova dhe Maqedonia do të kenë sasi të konsiderueshme të rreshjeve gjatë ditës së sotme, rreshjet e cilat do të shoqërohen her pas here me stuhi të fuqishme të erës. Maksimumi temperaturë në rajonin e Ballkanit për ditën e sotme bie në 30 apo 31 gradë Celsius, kjo për pjesën më të madhe të Ballkanit, diçka më lart është Greqia, ndërsa pjesa tjetër e Europës nga 20 në 27 gradë Celsius, duke përjashtuar Gadishullin Iberik, i cili vijon të jetë në temperatura 34 deri në 37 gradë Celsius. Ky është informacioni për rajonin dhe Shqipëria është pak a shumë të njëjtat kushte, në fakt i gjithë Ballkani është në kushtet e motit freskët, por edhe me prezencë të shirave, fatmirësisht dhe pas shumë ditësh. Shumë mirë, kemi nevojë të marrim pak frymëlirisht për pak kohë. Mirë, bukur. Tani është momenti të jeti një tjetër vështrim mbi trafikun, është ora 8:01 minutë, besoj do të ketë ndryshuar diçka, edhe të shikojmë nëse ka filluar lëvizja në kryeqytet, ashtu siç ndodh për herët kësaj ore. Edhe një vështrim të shpejtë. Lëvizja në kryeqytet, zonja e zotërim, mund të shikojmë se ka ngjeshje të trafikut në hyrje të Tiranës, pra rreth rrotullimi i Shqiponjës që duket këtu, e shohim se hyrja në Tiranë pra është e ngadaltë dhe dalja, po të shikoni të paktën fillimi i autostradës atje, me sa duket ka një ngadalësim të mjeteve, ndoshta për shkak të daljes në Kamës, e cila gjithashtu ofron, siç mund të shikoni këtu në hartë, pra jo pak trafik siç shënohet me portokalli për të dalluar nga Gjelbërta. Shohim rrugën Teodor Keko, ajo ka ngarkesë në dalje të Tiranës, afrimi me rreth rrotullimin e Shqiponjës do të jetë i vështirë. Rruga Dritan Hoxha nga ana e saj paraqitet me ngarkesë në të dyja drejtimet, është gjithashtu i ngarkuar, me portokalli shikojmë zogun e Zipra dhe unaza e sipërme, po ta dallojmë zonën e stacionit trenit, pra paraqitet me disa ngarkesa në pjesën para se të arrijë tek bulevardi Zogu i Parë. Gjithashtu shikojmë se ka trafik të shënuar me të kuqe tek farmacia 10, është pjesa e unazës pra ku është tregu industrial, dhe mëtej pastaj në vazhdimin e rrugës Bardyl, gjithashtu e shikojmë unazën të ngarkuar pra në të dyja drejtimet në këtë kryqëzim ku ndodhet edhe qendra spitalore universitare Nën Tereza. Shohim se ka trafik edhe në kryqëzimin e rrugës Bardyl me rrugën Hoxha Tasim, kjo shënohet me vishnje në Hoxha Tasim, pra ngjitja drejt lindjes, drejt Malit Dajtit, gjithashtu edhe unaza vet në zonën lindore është e ngarkuar. Bryli ka trafik atje, kthesa djathtas, pra nëse jeni te Bryli duke shkuar për në bulevardin Zhandarkut, shikoni që kthesa djathtas do t'ju mbaj pak atje, e shënuar me të kuqe tregon që ka mjete që presin. Gjithashtu shumë i ngarkuar duket bulevardi Zhandark në zonën, këtu jemi tek zona e urës së tabakëve, zonja Zotrin, pra e gjithë ky segment që nga Ministria e Punëve të Jashtme deri tek zona tabakëve, pra ajo zona e ATSH, siç e quajmë ndryshe, është shumë e ngarkuar. E ngarkuar është edhe rruga tek sheshi Fanoli, pra kryqëzimi i urës rrugës Elbasanit, ndërsa zbrisni, kjo është mu përgjat xhamisë Namazgjas, pra që shënohet me vishnje, tregon që zbritja atje është mjaft e ngadalt për mjetet. Edhe rruga Elbasanit nga ana e saj është e ngarkuar si normalisht në këto pjesë të ditës, shikojmë të shënuar me të kuqe. Këtu pra jemi diku në kryqëzimin me rrugën që nga gjimnazia apo liceu Jordan Misje, pra deri te kryqëzimi në rrugën Kavajës, e gjithë rruga Elbasanit shënohet me të kuqe në të dyja drejtimet, tregon që trafiku është i rënduar. Kaq për trafikun e këtij momenti në kryeqytet. Ne do të lidhemi tani me një tjetër koleg për të marrë të tjera informacione. Jemi tek sporti sërish, lidhemi me Kristin për të marrë informacionet e dyta të sportit gjatë programit tonë. Kristin, ja për ty. Shkëmbia e Tetovës ka hedhur një hap të rëndësishëm drejt kualifikimit në turin e dytë të Champions League. Kampionët e Maqedonisë së Veriut fituan 1-0 në Estoni përballë skuadrës së Kalius, duke regjistruar njëkohësisht një rezultat të favorshëm për takimin e dytë. Besushori Ibrahimi transformoi në gol një 11 metrësh në minutën e 76, fitore më së merituar e tetovarëve që dominuan takimin edhe për sa i përket rasteve për shënim. Ndeshja e radhës do të jetë ajo në shtëpi pas një jave, me Shkëndijën që është me një këmbë në turin e dytë, atje ku do të ndeshet me shumë gjasa me gjigantët skoces të Celtic. Ndërkohë, Feronikeli ka marrë një rezultat historik në përballjen e parë përballë skuadrës Uelsiane dhe New Saints. Skuadra kampione e Kosovës barazoi avantazhin e dy fish të kundërshtarëve në harkun kohor të pak sekondave përpara fundit të takimit, me ndeshjen që përfundoi në barazim 2-2.
Zeka në minutën e 89 dhe më pas Fazliu me golin nga pika e bardhë në minutën e 91, i dhuruan Feronikelit një barazim të artë që e bën ëndrrën e kualifikimit edhe më konkrete. Skuadra nga Drenasi do të presë Uelsianët në Prishtinë javën e ardhshme, teksa është shumë pranë një arritje historike për futbollin kosovar. Kalojmë tek lajmet nga bota. Në Paris tani ka edhe zyrtarisht një çështje Neymar. Ylli brazilian nuk u paraqit në ditën e parë të stërvitjes së kampionëve të Francës pas pauzës së pushimeve të verës. Klubi i Paris Saint-Germain njoftoi se sulmuesi duhet të ishte pjesë e skuadrës për rikthimin në aktivitet, por nuk u prezantua dhe tashmë Neymar do të përballet me masa disiplinore. Edhe pse babai dhe njëkohësisht menaxheri i lojtarit e argumentoi mungesën me angazhimin në çështje bamirësie. Mungesa duket si një sinjal i qartë i Neymar se dëshiron të kthehet tek Barcelona për të luajtur për krah Lionel Messi sërish. Flasim tani për tenis. Kampioni në fuqi i Wimbledon Novak Djokovic u kualifikua pa probleme në çerekfinalet e turneut pas suksesit në 3 sete ndaj francezit Hugo Humbert. Kjo është hera 11 që Djokovic do të luajë me 8 më të mirëve të turneut prestigjioz, ku do të ndeshet me belgun Goffin. Kualifikim në më pak se 2 orë loje edhe për Rafa Nadal me spanjollin që siguroi çerekfinalet për herë të 7 në karrierën e tij. Tedi let misioni për Federer, i cili nuk la asnjë shans italianit Matteo Berrettini. Breti Roger do të luajë për herë të 17 në çerekfinalet e Wimbledon. Do të shohim tani një lajm interesant që vjen nga atletika. Kaloi fijen e finishit me duart e ngritura në qiell, duke festuar përpara spektatorëve fitoren e garës së 5000 metrave të Diamond League në Lozan. Por atleti harroi se kishte edhe 400 metra për të bërë, ose më saktë edhe një xhiro të plot. 25 vjeçari nga Etiopia humbi kështu ritmin dhe bashkë me të edhe mundësinë për të fituar vërtet garën, të cilën në fund e fitoi bashkëkombësi i tij, ndërsa ai vet, kampion olimpik në Rio 2016, mundi të kalonte vijën vetëm i 10 pasi kishte harxuar kohën e vlefshme duke festuar fitoren fantastike. For somebody of his experience, well, that's inexcusable. Very praise. Me këtë lajm interesant kemi ardhur në fund të informacioneve sportive edhe për sot. Shumë e bukur kjo. Ky ishte programi Dita Jonë për ditën e sotme? Jo, ka akoma. Okej, thashë më kisha si ai. Mos ditosi ai e pesi si iku, pa paritur në finish. Ishte e bukur kjo e fundit, Kris, faleminderit. Shumë faleminderit. Kris Martiro Zotrini, i cili na informon mbi lajmet sportive. Mandja, e gëzimi para koshëm i përfundimit të ngare. Keq, mirë. Megjithatë, rishikojmë edhe një herë tjetër fotojnë ditë më parë dhe më pas do të jemi këtu me atë që mezi e presim ditët e mërkura, është profesorit Montupja, për të mësuar ato 5 fjalët e tij. Shikojmë se cilat janë fjalët që ka zgjedhur, kështu që mos u largoni, shihoni këto foto dhe ne do të jemi këtu me profesor Tupa.
Çdo të mërkur këtu në Dita Jonë jemi bashkë me profesorët Montuven për të shpëtuar 5 fjalë të gjuhës shqipe, të cilat rrezikojnë nga fjalë të huaja që po i zvendçojnë ato si shumë prej tyre bëjnë. Profesor, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur për këtë. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Mirëmëngjes, kënaqësi. Mirë, je gati, besoj me 5 fjalë. Gati, janë gjithmonë gati. Më ishi kuriozitet, si përzgjedh këto fjalë? Ka ndonjë kriter apo thjesht ato që gjatë ditës ndoshta të shqetësojnë më shumë? Janë të gjitha kriteret janë brenda. Hes ty të një gazetë, gjej diçka e shënoj. Nuk është mania, por është dal për gjah fjalë. Jam gjashtar fjalësh. Të huaja. Të huaja, që për të zëvendësuar në krahashive. Dakor. Mirë. Fjala e parë? Fjala e parë është fjala përbërës, përbërës. Përbërës. Po, përbërës me dy kuptime të saj. Si mbiemër. Ingredient besoj patjetër. Po. Një intuita femërore e kolegës. Pra, fjala e parë përbërës. Ingredientin, a? Dje dëgjova ingredientin, kam përshtypjen që ishte një, s'm kujtoj tani eksaktësisht, po ishte një gjë kuzhine, ku më vrau veçantë sepse ingredientët janë përbërësit. Vjen nga italishtja kjo po. Po, ingredientët. Po, ingredientë në italisht besoj ingredient, frëngjisht, në kujtisht në anglisht, po. Atëre, pra, si emër, përbërës, ingredient është temë kuzhine, por i përhapur në botës në formën e tij që vjen nga latinishtja, pa shumë mundësi, por në Shqip vjen përbërësit. Fjala shqipe përbërësit. Pastaj nuk ka një kuptim të dytë, është dhe mbiemër fjala përbërës. Unë kam dëgjuar, jo shumë shpesh, por kam dëgjuar herë pas here, ku flitet për pjesë integrale e. Për shembull, këto ligje janë pjesë integrale e strategjisë së qeverisë për etj. Do të thënë pjesë përbërëse. Parti integrante, thuhet frëngjisht. Pra fjala nuk e di si është në italisht. Pra është dhe fjala ingredient, edhe fjala integrale, cilat po sulmojnë përbërës si emër apo si mbiemër. Si mbiemër gjithashtu. Megjithatë ri si fjalë, edhe më thënë fjala përbërës e kam fjalën. Ri si fjalë, ri të ri, domethënë nuk është është fjalë që pjesë në që është pjesë përbërëse e përbërës. Përbëj, folja përbërës, sepse vjen familja e fjalëve. Bëj, përbërës, që në përbërje, përbërës, i përbërë nga, si do themi pasaj. Me stonë që dali njëri pavëmëshme, dhe të fusë fjallën e uaj, në familjen e fjallëve, edhe iku. Po, ende pra, sepse kemi formën tonë, kur themi, po themi që kjo bukë është e përbërë nga, edhe fillon ai gruri, elbi, ku duhet të çfarë. Nuk mund të thotë kjo bukë është e ingrediuar se jo, po sikur njërit fatkeqësisht i shkrepi kjo, mund ta marrë, atë duket fjalë e lartë, nivel. Pra përbërës për zvendçon si mbiemër dhe si emër. Pra, kjo një fjalë quaj unë. Gjithashtu, po në fushën pra, gjithashtu në fushën e të gatuarit, vjen fjala të gatuarit ose gatimi. Dëgjojmë fjalën kulinar. Arti kulinar. Çat ke i ka po themi arti të gatuarit. Arti i gatimit, arti të gatuarit. Ka ardhur kështu dhe fjala shkruajmë fjala kulinaria. Të gatuarit. Edhe kjo besoj se kur themi fjala gatim, besoj edhe kjo është një familje fjalësh e cila nëse dhe këtu ka rreziku është gjithmonë, është një rrezik që thonë këta nuk e di ku. Një rrezik potencial, i mundshëm pra shqip. Ja një fjalë tjetër. I mundshëm, e vërtetë. Është potenciale ka hyrë, potenciale hidrologjike, potenciale në rezerva e tjera. Por unë mendoj që fjala shqipe... Po, pse mendon, profesor, për ta psikologjisur fare pak këtë? Pse shkojnë atje? Pse nuk thonë artit gatuarit? Duan ta ngrejnë? Është një ide për ta bërë arti i kulinarist që të duket më je ne sais quoi? Je ne sais quoi, bien sûr. Nuk e di, janë disa faktorë, për mendimin tim. E para është një frenim që kemi kur nuk dim gjuhë tuaj dhe duam të tregojmë që dim gjuhë tuaj. Unë di një rast një kryeministri, ish kryeminist, vetëm emrin që thoshte xha. Nuk e di a kam thënë në këtë studio, xha ai nuk dinte si italisht. Ai nuk flisim. Thoshte xha. Se kishte dëgjuar dhe çfarë tregon se ky e dinte shkëlqyer. S'do thotë që mund mos dish gjuhë tuaj dhe lexon përkthimet. Absolutisht. Përkthyesh. Janë komplekse këto, janë komplekse inferioritet, absolutisht. Inferioritetet të vetat, pra. Dhe vjetra tek stresat e posaçëra në qytet, sidomos. Këta e kanë të se ndigjojnë fjalët tuaja, edhe shohin të shkruara se kudo fjalë. Edhe
Goditen her pasere me Dhe këto ato sinjale. kanë atë kompleks i thotë vendi, kanë kompleksin inferioritetit. S'duhet ta kenë, s'ka pse. Pra, le të themi arti i kuzhinës, jo arti i kulinarisë. Mund të themi arti i kuzhinës, po. Arti i gatuarit është shumë bukur. I gatuarit, po. Da vetëm të bëja një, me që jemi këtu, se ka lexoj her pasere njerëz që shkruajnë guzhin me g, në vend të kuzhin me k, kështu që me që ishim. Arti i kuzhinës ose arti i gatuarit është si fjala zdua. Kur themi me z, është me s. Sepse lexoj ndonjëherë që kërkojmë guzhinier. Guzhinier me g dhe nuk gjejmë. Zemë guzhinier, sepse janë kuzhinier. Dakor, dim te fjala e tretë tani. Atëherë, fjala e tretë, e shfrerë të mbrapa, është që mbiemri tatimor, që sulmon nga mbiemri fiskal. Po. Pra, tatimor është fjala korrekte, apo jo? Tatimor është. Dhe fiskal është fjala që e... Fiskal është tatimet, ajo që ne quajmë tatime, zyra tatimeve. Arti të tatuarit. Më shoh në Tiranë kanë parë kasa fiskale. Po, shumë përdoret. Se më thuhet arka tatimore. Edhe kuptohet më mirë, po është më qartë se kasa. Po, kuptohet më mirë, e para dhe nga njerë ne shqiptarë nuk kemi qejf që ta kuptojmë njëri tjetrin. Kështu që rrofë se bepi, rrofë shkaku, përdojnë fjalë tuaja. Thonë për një ish kryeministër që një kolegu të tij, të nivelit lartë, qeveritar, i tha diçka, tha, ai ngeri kështu. A kuptove? Jo, thanë, përdoj shumë fjalë tuaja. Ish kryeministri me fjalë. Tha, nuk e kuptove shumë mirë, këto desha unë. Që do të thoshe gjëra që nuk kuptosh, që e mahrishin të kallin, jo të fusin, po të kallin një ndenjë të keqe që unë s'e kam fare, si kuptojnë këtë gjë. Është shumë e pabesë si taktikë. Edhe si thosh vlerësimi tjetrit përmes këtyre termave të llokoqitjes mendore që llokoqitje mendore, ashtu. Më pëlqen se në vend të jashtë llokoqitje është fjala tjetër, që fillon me ele me kaq, ele me kaq, Djeva rreziku. Sepse dolëm në shteg atje se ti the kasa fiskale në vend të arkave tatimore dhe më kujton që është edhe fjala kas, që përdoret tani në daljet nga marketet, ku themi, madje lexoj tek vajzat edhe u shkruhet ndonjëherë kasiere. Kasiere, po. Po ajo është një kasiere. Arkëtarja më thonë gjithmonë. Është arkëtare pra. Arkëtoj. Bankat ende mbajnë, thonë në banka i referojnë tek arka, por ndërkohë në markete ka marrë drejtim tjetër dhe janë bërë tek kasa, tek kasiere. Është një snobizëm i kateve turta. Domethënë kjo gjë unë kam shkruar, kam bërë një shkrim për këtë, falni që po citoj vetëm. Patjetër. Se nuk e kam shumë zakon. Flas për snob, por që janë dhe diçka tjetër, e quaj snob bordhacët. Kam krijuar këtë fjalë. Pak e gjatë, po pak e gjatë, po është e bukur. Kemi ngjitur te fjala e katërt, profesor. Fjala e katërt është fjala burime, mirë thash. Burimet. Burime njerëzore. Burime natyrore. Shpesh këtë e gjejmë të sulmuar nga fjala resurse. Resurse, po është e vërtet. Sa e gjatë. Kulmi është pleonazma, që është një përsëritje pa nevojshme, ajo është fjala. Term teknik në psikografi dhe psikologji. Pleonazma është kur thonë burimet dhe resurset e vendit tonë. No comment, siç e thonë në anglosakson. Nuk e di se ka një minimum, ka hyrë si strukturë që e këftua fjallën shqipe dhe fjallën e huaj, ka hyrë, po, e ka përdorur në fillim, nuk e di kush e ka përdorur, po norit të një parathënia dhe ku di ku flet për Don Kishotin. Don Kishoti dhe Sancho Panza janë të pandar dhe përdorin fjallë të huaj. E përdorë si strukturë, për të shpjeguar atyre fjallën e huaj. Që kështë e hyrë në shqipe, për të shpjeguar lexuesit, për të qartë. Dhe unë e kuptoj ku ke një qëllim edukativ edhe i vetë të dyja dhe pastaj për të forcuar njëra tjetrën. Po, Nori shpresonte që fjala shqipe do ta zëvendësonte. Ne tani po ndodhe kundër, është shpesh fjalët e huaja zëvendësojnë në shqipe. Zëvendësojnë duke shtyr atë drejt bodrumit pasiv të gjuhës. Me dëgjuar edhe fjali ku i përdorin të dyja bashkë çdo detaj dhe hollësi. Mirë. Po detajet hollësishme? Detajet hollësishme. Po, edhe kjo është bukur. Ose si sa herë hollësi të detajuara. Akmerret gjuhamtare. Në mënyrë pa vetëdijshme, ai se kupton që është një akmarrje e gjuhës, sepse ai është gatuar. Ku ka lindur, është rritur me gjuhën amtare. Tani ai kërkon ta heq një pet byreko të zëvendësoj me plasmas. Edhe haje plasmas. Dakord. Jemi tek fjala e fundit. Fjala e fundit është një fjalë që jam kënaqur me këtë fjalë, duke hapur fjalor, duke parë. Fjala
Roja. Po? Roja. Bodyguard. Bodyguard sa e Po, mirë, tash si mund thua është roje, kur thua bodyguard është po. Më interesant. Të vjen Whitney Houston, Kevin Costner, të vjen në mend. Thuhet bodyguard ose bodyguard janë të dyja. Po. Por roja e ministrit, kuptohet? Roja vetjake e ministrit, mund të themi. Po. Roja e presidentit, kryeministrit e radhë. Truproja tani, është fjalë shumë e mirë. Edhe truproja, po. Truproja në fillim ka qenë vendi ku rinjë rojet, një repartë shtrak, truproja, në truproja. Vendroja ose truproja. Pastaj, truproj u quajt në rinin time një grup zgjedhur, një grup ushtarë të zgjedhur, që mbashin atje me rastet veçanta kur kishte parada, kur kishte mysafirë që kalonin. Pjesë e gardës. Kalonin truproja në revista, kalosh në revist truprojen. Pra, truproja, body, trupi, troja. Mund të amenim këtë fjalë që ka pra përdorimin vendi kuri roja, ku ka kuptimin truproja, grupi i vogël rojesh në raste edhe pse mos shtonim kuptimin, ta përdorim truproja në kuptimin bodyguard. Në të njëjtin kuptim. Që ruan trupin e atij i cili është absolutisht. Edhe është fiks. Absolutisht. Një fjalë tjetër që po bën kërdin. Ka Umberto Eco ka një propozim, thot një libër. Si mund zëvendësohet fjala? Me çfarë mund zëvendësohet fjala truproj? Me truproj. Absolutisht. Ka plot. Sigurisht, patjetër. Ai sa nganjëherë thot absolutisht, se më është absolutisht po apo absolutisht jo. Ka raste, jo gjithmonë. E përdorte një mendje ndritur si Jusuf Vrioni, e përdorte shpesh absolutisht po apo absolutisht jo, i thoshte. Për më të tjetëri. Ose jo vetëm që ka ishë. Dhe jo vetëm. Është bërë kështu, është bërë mani gjusore. Kjo është mediatike shumë për të thënë diçka, duke si një fjali e pambaruar. Po, për të nëzitur, stimuluar, fjala moderne, për të nëzitur kuriozitetin, kureshtjen. Që e përdore sot këta një në mëngjes kërë edhe unë. Dhe nëzori një kuriozitet. Gjoj, isha në regullës, dhe shi edhe ne jemi paka shumë të... Jo, ju kuptoj, se jeni në trysnin, presionin, vërtet. Trysnin, në trysnin e lexoni anglisht tërkohën. Unë e kuptoj që njeri që lexon anglisht, futu internet, ai dëvjen një fjalë. Unë e kam thënë edhe tjera, në studio tjera, po dhe këtu besoj. Një ditë e kapa veten mat, gati sa nuk thash për letërsinë bashkore, gati sa nuk thash letërsia bashkore. Kontemporane. Ç'është kontemporane këtë? Është magjia e fjalës e gabimit, është çuditshme. Fjalën radh, që unë i korrigjoj përthimet studentëve detyrat me shkrimin, radh është me një r. Ku një ditë bukur duke shkruar një letër dikujt në kompjuter, ku shoh veten time kur rilexova, shoh që kisha bërë me 2 r. Është ngjitës gabimi. Kjo ndodhe, duhet të themi edhe këtë gjënë që kjo rubrikë që ne bëjmë së bashku nuk është për t'i akuzuar njerëzit. Ne jemi vetë ata që ndoshta gabojnë. Jo ndoshta po gabojmë shumë. Por një mënyrë për duke përfshirë veten tonë për t'u absolutisht ta shumë tani, dëgjova? Si doli vetë? Fjala është për t'u disiplinuar në një formë. Absolutisht. Do të punojmë edhe për këtë. Patjetër, absolutisht. Mirë, pra 5 fjalët ishin përbërës që zvendçon ingredient, gatim për kulinar, tatimor për fiskal, burime që zvendçon fjalën resurse, roja apo truproj që do të zvendçonte bodyguard. Pra janë pak a shumë to fjalët që profesori ka përzgjedhur, na ndiqni në faqen tonë na dyshjen në keni aty gjithçka që profesori sjell çdo të mërkur këtu në emisionin ton dhe ne në aplikacion aty gjithashtu. Po edhe tek aplikacioni, pse jo, gjithçka është aty, nuk shpëton. Profesor, shumë faleminderit që ishe me ne. Është kënaqësi e përjapshme. Bukur, shumë mirë. Atëherë. Profesor Ednon Tupja, zonë zotrin çdo të mërkur me ne këtu për të folur për gjuhën shqipe. Ne kemi interpret shkurtër këtu. Po, pa komplicitet. Do të kemi në anën tjetër, kemi të tjera gjëra shumë interesante për ju. Ndërto edhe fjalori i me që jemi tek fjalori tek gjuha. Të zojgjve në shqip, me që jemi tek gjuha shqipe, pra Miriam Topi, një djalosh i cili studion zojgj, ka fjalorin e parë, i cili bën krahasimin midis emrave shqip të zojgjve dhe latinishtës, pra termave latinishtë përdoren. Do ta blej i pari. Është i pari nuk i di, po i treti katërt. Po, shumë interesant. Me që nga fjala, profesor, unë e di këtë, askush se di tjetër se Miriani Fulat dje, ka një kopje për ju, sepse dinte që do të shkëmbeheshit. Sa bukur. Ndërkohë është duke vendosur mikrofonin kam përshtypjen Miriani do të jetë këtu në studio tona, mund të shkëmbeheni bashkë edhe të merrni edhe një tjetër fjalor që shtohet në bibliotekë. Shumë mirë, atëherë pak minuta publicitet deri rikthehemi këtu në studio.
sepse nuk kemi mbaruar ende. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, zotërin tani për të parë pak se ç'ndodh në rrjetet sociale. Rion Dushi na ndihmon këtu në studio. Dhe përsa i takon rrjeteve sociale, do të sjellim disa çështje që kanë qarkulluar gjatë ditës së dieshme përsa i takon qoftë Facebook apo Twitter. Do ndalemi fillimisht tek post protesta, pati reagime sikurse ju thash edhe gjatë ditës së dieshme përsa i takon çfarë ndodhi në protestë dhe çfarë duhej të ndodhte në protestë. Lulzim Basha ka specifikuar disa gjëra në një status nëpërmjet rrjetit social Facebook, u thotë se shqiptarët sot janë të jetur për ndryshim. Shqiptarët duan ndryshim të vërtet, shkruan ai, jo të përkohshëm, jo fals, jo fasad, por ndryshim që do të japë fund krizave dhe traumave të tranzicionit. Një ndryshim që do të na fusë në rrugën e sigurt drejt Bashkimit Evropian dhe vlerave perëndimore. Zgjedhjet e lira e të ndershme do të japin rrugën transformimit politik dhe ekonomik që ka nevojë Shqipëria, do të japin rrugë ndryshimit të vërtet. Ky ndryshim është tani qëllimi ynë kryesor, përparësia ime absolute ndaj çdo shqiptari. Kujtojmë që këtë status kryedemokrati e kanë nxjerrë në rrjetin social më njëherë pas takimit me shefen e misionit ose Beodirit Otri Glover, ku u folën për zgjedhjet e 30 qershorit, votat fiktive të shtuara në përkutit, sikurse akuzon Partia Demokratike, dhe nga ana e zonjës Glover, sikurse u dha edhe në raportin paraprak të ose Beodirit, u mësua se 31 bashki nuk ishin kandidat, prandaj ato zgjedhje nuk ishin zgjedhje ku mund të zgjidhje midis 2 apo më shumë personave, por për këto gjëra pritet edhe raporti përfundimtar që pritet të dalë pas 2 muajsh. Ndërkohë, kur jemi te protesta do flasim gjithashtu edhe për post protestën. Erion Velia ishte i radhës, i cili duke postuar një video ku tregonte se si punëtorët e Bashkisë Tiranë pastronin ambientet ku ishte protestuar 2 net më parë, shkruan ndër të tjera faleminderit atyre që pastrojnë, faleminderit atyre që s'kan shtëpi në Holland, s'kan pasaportë austriake, s'kan mundësi për botoks, s'kan ndërtuar 14 paleje, s'kan shitur detin e Shqipërisë, s'kan vrarë kënd në bulevard, që fëmijët i çojnë në shkolla publike, që s'kan kunat tu financoj protestat. Kjo ishte e gjitha një sarkazëm për sa i takon atyre që drejtuan protestën dhe flisnin për këtë shtresën e varfër, për atë që Lulzim Basho referohet që janë shqiptarët që duan zgjedhje të lira, jo false, një Shqipëri ku respektohet demokracia dhe liritë të drejtat e njerëzit. Shkojmë më tutje kur mbetemi te kriza politike. Sërish ambasadori austriak ka reaguar gjatë ditës së dieshme nëpërmjet një postimi në Twitter ku thotë që jam i gatshëm të diskutoj, por 2019 nuk është 1913, për të bërë kështu një krahasim të situatës ku ndodhemi sot. Shqipëria thotë aspiron që të hapë negociatat me Bashkimin Evropian, por kjo kërkon zotësinë për të zgjidhur problemet politike dhe kjo kalon ndërmjet 2 hapave. Arsyet pse ka konflikt dhe zgjidhjet se si mund të zgjidhet ky konflikt. Shqiptarët, shkruan ai, duan të shkojnë në pushime me një mendje të qetë. E kush nuk do e donte diçka të tillë. Kjo referohet pra thirrjes zonjës Voltana Ademi, e cila thoshte Shkodra e gatshme të administrohet nga ndërkombëtarët, duke folur në emër të gjithë qytetit, kam përshtypjen, duke thënë idiotësinë më monumentale që mund të imagjinohet, duke thirrur që Shkodra të administrohet nga ndërkombëtar në vitin 2000, po me shumë takt kam përshtypjen edhe përgjigjja e ambasadorit austriak, duke i kujtuar që jemi 106 vjet më vonë. Okej. Do ndalemi tek tjera zhvillime. Pati një rrjedhë informacioni gjatë ditës së dieshme në përgjithë mediat online që fliste për një, le të themi, nuk është shantazh, por për t'i hedhur hi syve kryeministrit Maqedonas Zoran Zaev, 2 humoristë ukraina si kanë telefonuar atij duke u shtirur sikurse ishin presidenti Poroshenko dhe kanë pyetur në lidhje me situatën në rajon dhe problematikat që has Maqedonia e Veriut në këtë ditë. Por gjatë kësaj telefonate, e cila nuk ishte zyrtare, në fakt kryeministri Maqedonas ka shprehur të gjithë shqetësimet e tij dhe shqetësimi ku është ndalur kryesisht ka qenë edhe ndarja e territoreve midis Serbisë dhe Kosovës, sikurse është shprehur ai në një telefonat të regjistruar. Ai thotë që tani më ka një marrëveshje ndoshta tek tuk, por që po kundërshtohet si nga ana e Maqedonisë ashtu dhe nga ana e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Bëhet fjalë për 10 komuna kosovare të Veriut që pritet t'i kalojnë Serbisë, thotë ai, dhe disa të tjera në jug që pritet t'i kalojnë Kosovës nga ana tjetër. Por çfarë ndodh? Thotë edhe nëse bëhet ky shkëmbim territorial, sërish do të mbesin popull me etnitete të ndryshme në të 2 anët e kufirit dhe kjo mund të hapë të tjera luftra në Ballkan, gjë që nuk do të ishte
interesante. Këtij videopërgjimi i është bashkuar ish kryeministri Sali Berisha, i cili nëpërmjet një statusi në Facebook u shkruan ndër të tjerë dhe zbardhë dhe telefonatën e bërë, thotë se ka një sër emrash ku do të përfshi këtu edhe kryeministrin shqiptar, ashtu sikurse presidentin e Kosovës, e një sër emrash të tjerë që janë të interesuar për të bërë këtë coptimin e territorit të vendit am. Le ta themi kështu, përderisa jemi në të njëjtat kombësi. Do të zhvendosemi më tutje për sa i takon zhvillimeve që ndodhin në këto rrjetet sociale, sikurse e dini, presidenti i Republikës, sikurse ju a thash gjithashtu edhe nëpërmjet fleshëve informative, ndodhet në këtë samitin që zhvillohet nga Majlinda Brego, ai në një tjetër postim e ka specifikuar që është një nder të marrë pjesë në një samit që mbi të gjitha zhvillohet nga një shqiptare, e cila është e vlerësuar ndërkombëtarisht kur vjen puna te këto organizime të tilla, por ajo që kam dashur të ndalem ka qenë pikërisht pjesëmarrja e presidentit të Republikës në festimin e disa tifozëve të Celtic, klubit futbollistik Celtic që ndodhi dje pikërisht momentet e jashtëzakonshme, shkruan presidenti në Sarajevo me tifozët e Celtic para ndeshjes së turit të parkualifikues të Champions League. Nuk mungoi një shëndet për Rudi Vatën, yllin e kombëtare son dhe të Celtic gjithashtu, që është një lojtar që njihet. Do ndalemi tani tek postimi i fundit, një tjetër ngjarje për të sjellë një tjetër në vëmendje një tjetër shqetësim për sa i takon Shqipërisë dhe shqiptarëve. Mentor Kikia ka dashur të tregoj atë që ndodh në këtë që quhet mafia ushqimore në vendin tonë, por edhe në mbar botën tani më, nëpërmjet një statusi, ai shkruan nuk ka vetëm fake news. Pa shumë koment shkruan, Kikia, djati që bëhet nga qumshti që ka në përbërje dhe vaj palme, nuk quhet më djath. Në Bashkimin Evropian edhe 1% të ketë nuk lejojnë të përdorësh emrin djath. Në Rusi, thot ai, po luftojnë ta bëjnë këtë, ndërsa në Shqipëri e dendi kazanin jo vetëm me vaj palme, por edhe me vaj makinash dhe e quajnë djath jugu, djath tepelene, djath shkodre me radh, se çfarë ka brenda, askush nuk e shkruan, por nuk di që njeriu thot nuk quhet as vepër penale dhe as vepër civile, duke ja bashkangjitur këtë gjë një artikulli të postuar në Moscow Times që ka të bëjë pikërisht me këtë industri të ushqimit, e cila po kthehet në një problematikë të madhe mbar kombëtare, duhet ta theksojmë këtë çështje. Gjithashtu nga ana tjetër duhet teksuar edhe çështja që ka me qindra mira prodhues të ndershëm, blegtor, shqiptar, cilët penalizohen nga këto, do të thoja, thirrje, po pa ofruar fakte. Nuk dim një fakt që dikush të ketë përdorur vaj makine, të paktën një fakt, një foto, një të dhënë, një vend ku kjo ka ndodhur, një emër të dikujt që ta ketë bërë, edhe ta përhapësh këtë pastaj pa e mbështetur diku, më duket e papërgjegjshme. Ju e dini që unë nuk komentoj. Dakor, e bëjmë vetë. Kthehemi pas pak këtu në Dita Jonë, zonja Zotrin, për të folur për shpendet e Shqipërisë. Miriam Topi ka shkruar këtë fjalor i cili bën dallimin midis latinishtes, anglishtes, frëngjishtes dhe shqipes për sa u përket specieve të ndryshme të zojshve pra që fluturojnë mbi territoret tona. Pas pak.
Ja ku jemi sërish së bashku tani për të folur për një botim shumë interesant e kemi prezantuar dhe gjatë emisionit ton. Do të flasim pikërisht për një libër i cili një botim shumë i veçantë, sepse flitet për fjalorin e emrave të shpendve, duke përfshitur latinishtën, anglishtën, frëngjishtën dhe shqipen, dhe është pikërisht ky. Është një libër që vërtet të bën shumë kureshtar për ta hapur, për ta shpjeguar. Ka kalin e qyqës në kopertinë. Shumë interesante dhe ne kemi të ftuar sot në studion Mirjan Topin, vjen për herë të dytë në fakt në emisionin ton, dhe besoj shumë krenar sot me këtë libër apo jo me këtë botim, i cili me siguri do të ketë patur një përse lindi, ose si të ngacmoj kjo ideja, ti natyrisht je njohës i mirë i shpendve, sidomos dhe besoj që e ke patur në qëllimet e tua, si erdhe këtu te ky botim? Mirëmëngjes dhe shumë faleminderit për ftesën. Atëherë puna për këtë botim ka nisur, le të themi rastësisht, që në vitin 2012, kur së bashku me një koleg bullgar, një ornitolog i njohur në vendin e tij, filluam të shkruajmë udhëzuesin e parë të plot shpendëve të Shqipërisë, i cili u botua në vitin 2016. Në atë kohë, një ndër sfidat më kryesore që hasa ishte pikërisht gjetja dhe përzgjedhja e një emri në gjuhën shqipe për secilin lloj. Kjo për shkak se edhe sot që ne po flasim nuk ekziston ende asnjë listë zyrtare apo njësuar me emrat e shpendëve të Shqipërisë, dhe kjo nuk është karakteristik vetëm për shpendët, por për të gjitha grupet faunistike në përgjithësi. Dhe për më tepër, në atë kohë nuk kishte ende asnjë material i plot, i shkruar shkencor, ku përfshiheshin të gjithë shpendët e Shqipërisë, për ato 351 llojet që u përshkruan në udhëzuesin e parë të plot shpendëve të Shqipërisë, material i cili mund t'i referohesha për emrat. Kësaj më duhej që të kërkoja në literaturë dhe të zgjidhja një emër për secilin lloj. Pra një sekond, sepse po mundojmë të ndjek pra. Në librin e parë, 351 llojet e shpendëve të Shqipërisë, ata i kanë emra në shqip. Po tani po flasim për shpendë që ndoshta nuk të them drejtën Blendi, një pjesë atyre, për disa, për një numër shumë të vogël shpendësh, nuk arrita në atë kohë të gjej asnjë emër në gjuhën shqipe për këto lloje, kështu që në atë kohë mundesh të krijoja një emër bazuar mbi morfologjinë apo ekologjinë e llojit sipas rastit. Pra, fillimisht fillova të krijoj këtë databazë, le të themi, personale, e cila fillimisht shërbeu për udhëzuesin e plot shpendëve të Shqipërisë, por mbas botimit të udhëzuesit në vitin 2016 nuk e ndërpreva punën për të kërkuar më tej literaturë mbi emrat e shpendëve të Shqipërisë, dhe ajo çka buronte për saj ishte thjesht zakonisht interesante, interesante, dhe pikërisht ky informacion që buronte për kërkimit literaturë më bindi që këtë studim ose këtë databazë që u nisi databazë personale ta botoj, ta ndaj me gjithë ata që janë të interesuar, pra nëpërmjet këtij botimi. Është interesant sepse ti shkruan që ka 360 lloje shpendësh të egër të raportuar në vendin tonë. Po. Do të thotë që për të 360 këta lloje shpendësh ka nga një emërtim në gjuhën shqipe? Po. Është e mundur? Po, tashmë janë 360. Më herët në 2016 kur u botua udhëzuesi i parë i plot i shpendëve të Shqipërisë ishin 351 lloje, por përgjatë viteve të fundit janë hasur dhe lloje të tjera në vendin tonë, që është arritur lista me 360 lloje. Sigurisht që ka një emër për gjitha këto lloje, bile sfida është se ka më shumë se një emër. Do të thënë për disa lloje të veçanta ti ke një paragraf ose një faqe të librit me emra të ndryshëm që përdoren zonat ndryshme të vendit tonë. Dimët për shembull që ndryshe i thonë në Korçë, ndryshe u thonë Tepelen apo gjikundi. Është interesante se po shikoj se kemi qenë në një dilemë gjatë këtyre orëve përpara se të vinim në emision me pelikanin kaçurel. Dhe me sa po shoh pelikani kaçurel, dëgjoj Etelina me producenten e kam sepse ishim në një sfidë të hapur, ka disa emërtesa me sa duket. Pelikani, Laradashi, Nositi, Bajori, Paci, kjo ishte bukur, Paci, dhe pelikani Dalmatin. Kështu që Dalmatin, pra nga dalmatet. Po. Në këtë rast, po. Shumë mirë, pra emri shkencor i llojit ose emri në anglisht i llojit është Dalmatian Pelican. Pra siç duket ky emri i fundit nga ndonjë autor mund të jetë përkthyer, pra nga emri anglisht i llojit. Për shembull, po shikojmë që në hapa diku rastësisht për parë se si funksionon ky fjalor i shpendëve të Shqipërisë, dhe në fillim fare gjithmonë është latinishtja, pra ajo që është edhe standardi, po themi ndërkombëtar i gjuhës shkencore se si dallohen speciet apo bimët. Dhe thotë Kalidris alba
Ky është zogu që qelloi këtu. Pastaj kemi në anglisht Sanderling, që ta lexojmë ashtu. Ka një Bekasau Sanderling që është kam përshtypjen ndoshta frëngjisht në këtë. Është emrin frëngjisht i llojit. Dhe kjo do të shërbente për, po themi, ata që vinë të vërtojnë zoq që mund të kenë një uri të anglishtes apo frëngjishte, dy gjuhë të mëdha. Pikërisht. Them drejtën, interesi im parësor ishte të shkruaja një fjalor të emrave të shpendëve në gjuhën amtare, në gjuhën shqipe. Megjithatë, duke qenë se gjatë viteve të fundit interesi për kundrimin e shpendëve në Shqipëri nga turistët e huaj është tuar, atëherë unë duke qenë njohë si gjuhës angleze dhe frënge, vendosa pse jo që ti vendos dhe këto emra në fjalor në mënyrë që mund të shërbej dhe turistëve të huaj. Dhe për ta mbyllur këtë, pra, është një vlerë shtuar për Kalidri Salba në Shqip është shumë bukur, gjeleza me 3 gishta. Gjeleza me 3 gishta. Mund të quhet ndryshe gjeleza 3 gishtore, gjelaci i rërës, gjithashtu është një term që përdoret për këtë, gjeleza e rërës në femërore dhe gjeleza me 3 gishta. Tani me 3, jo me 3, si me pak. Pra, gjeleza me 3 gishta. Është interesant, sepse dhe ky fakti që për një shpend ka disa emërtesa në gjuhën shqipe, e bën vërtet interesante, sepse mendonim që ndoshta mund të ishte e rrallë që për të emërtuar një shpend, po me sa duket jo, se duket në bazë të zonave, të krajinave, ndryshojnë edhe mënyra se si emërtohen këta shpend? Sigurisht, ajo çka dua që të theksoj është se ky libër ose ky botim është bazuar tërësisht në literaturë. Pra unë nuk jam marrë me studim në nivel lokal të grumbullimit të emrave që përdoren për krajina të ndryshme. Autorët të cilët kanë shkruar dhe unë ju am referuar mund ta kenë bërë këtë gjë dhe është e sigurt që kanë bërë këtë gjë në të kaluarën, por unë jam i bindur që leksiku i emrave të shpendëve të Shqipërisë është shumë i madh se ai i cili është dhënë në këtë botim dhe unë do t'inkurajoja autorë të tjerë, gjuhëtar, të cilët mund të kenë interes në këtë drejtim, që të fillojnë punën për grumbullimin e informacionit, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjitha vendet shqipfolse, ose s'pakun ato vendet ku gjuha shqipe është zyrtare dhe botimet të tilla duhet t'ju shërbejnë të gjithëve. Se ka dhjosëm, ka dhe në energjik, çfarë është. Po gjithsesi, atëherë është shumë interesante, por le të ndërtojmë pak kontekst miri për rëndësinë që merr kjo për turizmin tonë në vendin tonë, për po themi mbrojtjen dhe ruajtjen e ambientit, për zgjimin e interesit të njerëzve tek këto pasuri natyrore që vendi i ofron, sepse kam përshtypjen që edhe ky botim shkon për ta ndihmuar këtë çështje, për të sjellë njerëzit pak më pranë natyrës edhe ndërgjegjësuar bashkë me këtë apo jo. Absolutisht. Atëherë unë duhet të sqaroj, ju e dini, po duhet ta them që unë nuk jam gjuhëtar. Jo, sigurisht. Ky është një fjalor, unë nuk jam gjuhëtar, unë jam ornitolog. Shkencor, dhe që ka të bëjë specifikisht me zojsht. Po, dhe interesi im primar është zhvillimi i shkencës ose i fushës ornitologjisë në vend ose fushës që merret me ruajtjen dhe studimin e shpendëve. Megjithatë, unë e shoh këtë proces zhvillimin vetvete që kërkon një qasje sistematike. Dhe pikërisht në këtë frym u shkrua dhe udhëzuesi i parë i plotë i shpendëve të Shqipërisë për t'i dhënë mundësinë të gjithë atyre që ishin të interesuar për të mësuar më shumë ose për të njohur më shumë shpendë të Shqipërisë që të kishin të disponueshëm një material i cili kishte informacion të përmbledhur në lidhje me këtë fushë. Në vijim është jashtëzakonisht e rëndësishme që të realizohet një njëhësim, një unifikim i emrave të shpendëve të Shqipërisë. Çfarë do të thotë kjo? Pra, sikur sa e pat në libër, disa lloje kanë nga një faqe me emra të ndryshëm. Mirë, po kjo në vetvete krijon një sfidë apo vështirësi në komunikim. Për shembull, para disa ditësh po bisedoja me një kolegun tim i cili punon në parkun e Divja Karvastas dhe më tha që kishte hasur në disa vende si folezuese drenjën. Nëse i referohemi literaturës, në shumicën dërmuese të literaturës, për të mos thënë plotësisht, drenja ose me emrin drenj quhen disa shpend vegjël këndonjës të familjes Alaudide. Ndërkohë që divjakasit drenj i thon rosës madhe ose kuqlës qafgjetur. Informacion cilin unë nuk e dija dhe unë e shnova, mirë po ajo që unë kisha shnuar ishte një përpunim i gabuar i informacionit. Unë më tej më tej rastësisht e kuptova që ose mësova më saktë që drenja për divjakasit ishte rosa e vendit.
Dhe mos pasja një liste zyrtare të emrave të shpendëve të Shqipërisë, po jo vetëm të shpendëve, po edhe të gjitarëve, edhe të amfibëve, reptilëve, të gjitha grupeve të faunës, e krijon këtë vështirësi në komunikim në të gjitha nivelet, duke filluar nga një bisedë midis dy kundruesish të shpendëve deri në raportimet zyrtare. Imagjinoj, kish material që imbu me një skeç fantastik, me një keq kuptim që... Diçka do t'ishte po. Prandaj dua ta theksoj, krahas të tjerave, një ndër qëllimet e mia kryesore që punova për këtë botim ishte pikërisht të ndihmoja në procesin e njësimit ose të unifikimit të një emri. Njësimin e ke që mund të quhet zyrtar, mund të quhet i njësuar për të gjithë llojet e shpendëve të Shqipërisë, i cili unë mendoj që nuk duhet përdoret ose të jetë zyrtar vetëm në Shqipëri, por të jetë zyrtar në të gjitha vendet shqipfolse, ose që e kanë Shqipen gjuhën zyrtare. Ti e shpreh disa pra Maqedoni, Kosovë. Aty ku Shqipja është gjuhë zyrtare, pra Maqedonia dhe Kosova. Përderisa flasim një gjuhë, nuk kemi pse të përdorim emrat të ndryshëm zyrtar në Shqip, që janë në Shqip në vende ndryshme. Pra, tjetër gjë lokalisht, fshatarët në fshatra, zonat ndryshme do të vazhdojnë të thonë si në traditën e tyre gjithmonë, por sa i përket emrave zyrtar të këtyre shpendëve në Shqip, ne duhet të njësojmë ato në mënyrë që të flasim gjithmonë për të njëjtit shpend. Në mënyrë që literatura e botuar teknike ose zyrtare, së paku kjo literaturë të ketë një emër, pra të përdori një emër në mënyrë që mos krijoj konfuzitet apo vështirësi në përcjelljen e informacionit. Një pyetje fundit, ke një ide se kush ti e shpreh nuk e gjuhëtar, por kush mund të ishte nismëtari apo autoriteti apo institucioni që e bën të mundur këtë lloj njësimi. Profesor Tupja, cilin e kemi çdo të mërkur këtu, flet gjithashtu për nevojën që dikush t'i bëj ballë hyrjes së fjalëve të huaja dhe t'u japi një version zyrtar të Shqipës që qëndron, por nuk ka një autoritet, ndoshta do ishte Akademia e Shkencave ta bënte këtë. Kush mund ta bënte këtë përzojisht? Profesor Tupja është një nga njerëzit e duhur për t'u angazhuar në këtë proces. Unë pata fatin të bisedoj mbasi ai doli nga studio dhe me shumë kënaqësi dëgjova atë që profesori më tha. Unë e gjykoj këtë proces shumë serioz dhe duhet bërë në mënyrë gjithëpërfshirëse. Vendet e tjera e kanë zgjidhur nëpërmjet kongreseve, ku ornitologët, teknikët dhe gjuhëtarët bëhen bashkë për të rënë dakord për përzgjedhjen e një emri të vetëm. Të njëjtin proces duhet të ndjekim dhe ne. Pra mund bëhet nëpërmjet një konference apo nëpërmjet një kongresi. Sipas mendimit tim, institucioni më i duhur ose më në pozitë për të bërë diçka të tillë është Akademia e Shkencave, por në të njëjtën kohë mund të jetë edhe Universiteti i Tiranës, Fakulteti i Shkencave, por mund të jetë dhe një bashkëpunim midis aktorëve të ndryshëm, mund të jetë një proces i hapur, një konferencë. Mendoj që ti duhet të jesh aludhom gjithashtu mes të tjerëve, pse jo? Një konferencë ku secili mund të vijë me punimin e tij. Dhe ajo që e bën interesante, më fal, Mira, që të ndërpres, është sepse të ardhurat e këtij libri do të shkojnë pikërisht për atë që ti ke dhe qëllim apo jo, për ruajtjen e shpendëve dhe gjithçka tjetër që ka të bëjmë me ta. Po patjetër, 1/3 e të ardhurave që do gjenerohen nga shitja e këtij botimi do riinvestohen për ruajtjen e shumë mirë. Pra edhe një arsye shumë të shpendëve. Për ta blerë këtë libër. Mirë, ne vërtet të falenderojmë dhe të përgëzojmë për këtë iniciativë tënde, ti je shumë i apasionuar dhe kjo duket. Bëhet edhe shkencë në Shqipëri dhe ka njerëz që janë të dashuruar kaq shumë me profesionin e tyre. Vërtet një bravo të madhe. Faleminderit. Edhe ti në mos me profesionin tënd. Po çrën si ka kjo tani. Pra ky është libri që ne ju ofrojmë, ju sugjerojmë se jo mbase mund ja blende që të ishte në bibliotekë, në libraritë tuaja, si thonë në bibliotekat e shtëpisë. Dhe besoj që është një pasuri e vlefshme gjithsesi. Mirë, në rregull, jemi në fund të emisionit ton. Tani kemi dhe A2-shin që na sugjeron për aplikacionin si për herë për të qenë bashkë me ju. Takojmë nesër në orën 7. Nesër në 7, këtu. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.